Në nënë të ndëruar shikues të Radio Televizionit Dugagjini. Ky është emisioni Debat Plus. Kam tëftuar Kryeministrin e Kosovës, zotrin Albin Kurti. Kryeministr, faleminderit që jenë në studio. Faleminderit dhe juve për ftesë në mundësinë. Ke mungu më shumë se 2 vjetë në këtë studio, Kryeministr, të prunin një marveshje e arritur me Serbinë. Kisha dosht, sepse për 2 vjetë kemi diskutuar dhe për çështjet tjera, ju keni zgjedhur mos përballen në këtë studio, zotri kryeministër, por ne kemi vazhduar me diskutu. Shpresoj që mos me mungu kaq shpesh, shpresoj që mos me mungu jo vetëm në këtë studio, por edhe në studio të tjera, sepse e ndërmjema jemi ne, mes jush dhe qytetarëve të Republikës së Kosovës, jemi ne. Këtë nuk mundet me mohu e nuk ka mujt me zhbë as Mark Zuckerberg. Pra, ne jemi media dhe përqojmë zërin tuaj tek qytetarët dhe zërin e qytetarëve tek ju. Knaci me të pas në studio, kisha pas dëshirë me ju pas më shpesh, edhe me ju pa më shpesh edhe në studio tjera televizive. Faleminderit shumë për këtë bashkëbisedim që do ta bëjmë. Unë këtu kam qenë në kohën kur më patën rëzuar në Kuvendin e Republikës, ka qenë një kohë jashtëzakonshme, kur synohej që të shpallej gjendja jashtëzakonshme, dhe kur isha vetëm kryeministrin në detyrë. Tash është një gjendje shumë më normale në Kosovë. Kosova është një vend i cili ka progres të theksuar demokratik edhe ekonomik dhe nuk është situatë alarmante, abnormale, sikur se dikur. Përndryshe, duhet ta kuptoni që unë kam qenë gjithmonë i hapur për pyetjet e gazetarëve në konferencat për media që i mbaj, dhe aty vije gazetari juaj. Normalisht. Pra, ata vin aty dhe unë kam bashkëbiseduar hapur me ata. Nuk mendoj që kanë ngelur fort pyetje pa u përgjigjur, por basre të kalojmë këtë fazë, dalim temë se kemi ardhë. Por, më falni, do të kisha theksuar që motiv shtesë për mua që të vija këtu nuk është marrëveshja as e Ohrit as e Brukselit, po janë 2 vjet qeverisë. Në fakt, këtë përgjigje e presja dhe nuk e di pse, në fakt me gjithë ata që e bisedoja formën se si do e nisja këtë bisedë, thonin që do ndalet kryeministri. Me gjithë ata kryeministër, më duk që një prezencë tuaj në këtë studio e keni humbur, pra ka qenë 2 ditë para se të vinit në qeveri bashkë me Vjosa Osmanin, para zgjedhjeve, do më thëmë me 12 shkurt, me 12 shkurt ka qenë pjesëmarrja e fundit. Së kam qenë kryeministër atë? Atër nuk e një qenë. Kam fjallën si kryeministër i cili fletë për punën që bërë. Unë dua të njësë këtë studio, në këtë studio biseden me ju me një video për shkak se e kam zakon, edhe do të thirëm në një video të 2010-ës kryeministër. Zëti Kurti, i kurimit e negociatat, ato e në parlemruar të vazhdojnë nësi jo me heret, me njëherë pas zgjedhive që do të mbahen në Kosovë, që farë pesin nga këto bisedime. Dha do t'jeni ju pjesë e tyre në që ofse arini t'jeni pjesë e institucioneve? Lëvizjeve të vendosje, jo vetëm që nuk është pjesë e kur farë bisedimeve me Serbinë dhe nuk do t'jetë as njëherë, për ajo me ndonë që është absurde që të bisedohet për qëfar do qoftë me Serbinë, për drejsa jo nuk e pranën pavarësinë e Kosovës, nuk e ndërën kushtetutën e saj ku shkruan që Kosovë është pjesë e Serbisë, nuk në kërkon falje për krimet e kryera, nuk në i dorëzon kriminalet e luftës, nuk në i dorëzon trupat e pajetët e pagjeturve të zbuluar në varajzat masive ose informatat për ta, nuk në i këthen librat katastral dhe fondin pensional, dhe nuk në i paguan dëmet për shkatrimet e mëdha në Kosovë, e nuk i ndërpret po ashtu edhe financimin e struktura paralele. Pra ndaj, këta përshkojnë të negosjojnë me Serbinë për vehten tonë në kohën kur qëndrimi i tyre filestar dhe tjetë plani atisarit, me qëras dhe të bëjnë edhe koncesionet reja. Kryeministër, atë ka marrë malli për Albinin, se dorën zemër mu po. Mu nuk merë malli për vetë vetën. Nuk merë malli për vetë vetën? Jo, dhe me dhënë, kjo është viti 2010, kur është bërë kjo intervist, dhe në vitin 2011 fillojnë bisedimet e ish kryeministrit e presidentit Thaçi edhe kryenegociatorës Tahiri. Aty keni vitet të tëra të bisedimeve, të negociatave, ndërka që vitin 2014 ne patëm bërë një marveshje në kohën e Vlanit me 10 shtatorë, në të cilën patëm thënë që
vetëvendosja është ajo që do të thellë bisedimet. Pra kjo është në 2010-ën, në 2014-ën kemi thënë që vetëvendosja do të udhëheq bisedimet, sepse bisedimet do të jenë me parime, ku Kosova nuk është objekt, por subjekt. Dhe natyrisht që kjo ka ndodhur shumë më vonë, ka ndodhur vetëm vitet 2021, 2023 tash. Andaj unë mund të gjenë në intervjist 2005, tash. Jo, unë, kur kam thënë, e kom gjetë, sepse, po, vetëm të se bënd të shpjegoj se... Por, normalisht, edhe këtu do t'jem, këtu do jemi për të shpjeguar. Me gjitha të, nuk dialogojmë me Serbinë për deri sa ajo nuk e pranon pavarësinë e Kosovës. E pranoj sot. Nuk duhet me, nëse dhe nuk ndronë kushtetutën. E tash dojnë përse që njerë? Dhe nëse nuk i dënon kriminelet dhe nuk na këthën të zhdukurit. Si, nuk i dënon Serbia kriminelet. Serbia është vetë krimi shtetror që është bërë tek ne. Këto ditë që i kujtojmë, i përkujtojmë masakrat, gjithanë në Kosovë, shohim këtë gjë. Pra, në vitin 2005, dhe mund gjeni në intervist, ku unë them që ne nuk hymë zjedhi. Edhe në vitin 2006. Dhe në 2010, nuk e një këtë dhe më thonë, 2010, kemi bërë diskutim të brendshëm dhe kemi vendosur që... Po në momentin ku keni vendosur që të garoni, në momentin që keni... Po mund të përfundoj fjalinë se... Normalisht, po vetëm se, do të shiroja të... Në parantezë, zotëri kryeministre, në momentin kur keni vendosur që të vini garës për zgjedhje, në 2010 për herë të parë, kam qenë gazetar, a vazhdoj të jem gazetar, i kam bluar të gjitha... Për ju, për mu, dërsa? Për ju, zotëri kryeministre, sepse e kam kënaqësinë, do më thënë, 365 kërkesa i kam të dërguara për intervjist me ju. Më intereson shumë të di. A se te kaluat enda, të do më thënë, enda s'ka fillu emisioni? Jo, se jemi live. Po po, vetëm pikë kuptoj... Kryeministre, për mu ka shumë rëndësi të di nëse ka ndryshuar zotëri Kurti. Pse keni kaq rëndësishme këtë gjë? Shikoni rezultatet të qeverisjes. Pse jeni të obsesionuar me këtë, a ka ndryshuar, a s'ka ndryshuar? E kam thënë pa numër herë, koncepti, qëllimi është i njëjtë. Strategjia prej kur janë politik ka ndryshuar. Për konceptin e njëjtë, për qëllimin e njëjtë. Pra, pasi që u shpa pavarësia, me atë plan të atësisore të ashtu si u bë, në vitin 2010, ne umblëdhëm të vetëvendosjes dhe thamë që protestat dhe demonstratave tona duhet t'ja bashkangjesim edhe mjetet institucionale. Dhe e bëm këtë, të menduarit, qëndrimin, vetëvendosës timin, unë nuk e ndryshoj askund. Por, unë jam kryeministri i Republikës Kosovës dhe kam trashëguar një situatë me të cilën duhet të merrem në mënyrën më të mirë të mundshme, që ta bëj më të mirën për vendin tonë. Unë nuk e kam shpallur pavarësinë e Kosovës as ma deklarat që e lë UÇK-n jashtë, edhe nuk përmend krimet e Serbisë, dhe asë nuk e kanë aprovuar këtë kushtetut, e cilën në thelbe ka planin atisarit. Janë 10 komuna me shumit serbe. Kam qenë kritikuos jashtë për i tyre. Por shka të bëjtash? Unë kur garova në zjedhje, ato ishin egzistuese. Dhe tash, po e rithek soj atë që e kam thënë parlament, sepse atë të përgjigjem në çdo pyetje parlamentare prej si jam kryeministër në kontrast të madh me kryeministrat para rendës, që bëj pranim minimal të realitetit për ndryshim maksimal të ti. Nuk është e mundshme të ndryshoj krejt çfarë dua realitetin nëse nuk e pranoj asë një milimetr ose asë një gramata. Pra, unë edhe këto faktët që i kam trashiguar, i shohë në dritën e ndryshimeve që besoj se i duhen qytetarve edhe për të sot angazhohem ditën atë vetë. Po e kuptoj, kryeministër, në fakt do dëshiroja edhe t'ju pyesja në raport me marrëveshjen e 27 shkurtit edhe marrëveshjen e 18 marsit. Flas për Brukselin edhe flas për orin. Më intereson të di objektivisht dhe sinqerisht, po të ishit në opozit. A i kishë mbështet qëto marrëveshje, a kishë protestu kundër tërë? Tash të bëjë dhe opozitën vetës. Më intereson bazuar në qëndrimet të tuaja të mëhershme. Pra ndaj po pysë. Pra, qka po kërkoni? Po kërkoni që unë të them se s'jam më kryeministër dhe ja se qka bëjë si opozitë. Jo, qka po kërkoni është qëndrimet të tuaja në raport me këtë marveshje, me marveshjen e 2013-ës, me marveshjen e 2015-ës, zotri Kurti, a ka ndryshuar qëndrimet në raport me atë për cilën ka qenë njëra nga kauzat tuaja kryesore? Po flasë për asociacionin, po flasë për zajednicën. Përbes kjo logjika kështu formaliste, ku viti 2013, 2010, 2015, 2023,
konsiderohen me nga një sekund larg njëra tjetrës. Jo, nuk janë. Nuk çon askund, po nuk janë pra. Pra nuk mund të çoj veten tash në vitin 2010 e ta lexoj këtë dokument, sepse janë 13 vjet ndërmjet. Nuk ka mundësi për makinë kohore që na kthem rrapa. Unë jam kryeministër në këtë vit. A do kisha dëshiruar të isha kryeministër në 2011-2012, besoj që për Kosovën do të ishte shumë më mirë. Por un jam në vitin 2023. Mos kërkoni prej meje as të jem në opozitë, sepse na kanë votuar 438.000 qytetarë, që është edhe për 36% më shumë se 3 partitë opozitare marrë zbashku. Mos kërkoni më kthyun atje. Para me bovet menaxhimin? Po, jo, vullneti i popullit. Ju kam votuar ka me bovet menaxhimin? Na kam votuar për të qeverisur mirë dhe këtë po e bëjmë. Pra, a e kuptoni, nuk ka mundësi tash të thonë ju, nëse këtë tek shkon në kalurë... Unë përshëtoj vetëm pyetje, kryeministër, unë nuk kërkoj votë. Unë nuk është në... Do më thënë, unë jam në rolin e gazetarit. Kam të drejtë të pyes. Dhe po pyes, këtë në kuadër të asaj, çfar ju keni thënë në të kaluarën, dhe po e pyes, në rast se në të kaluarën do e mbështesnit një marrëveshje të tillë. Në rast se çet marrëveshje e kesh arrit Hashim Thaçi, a kishe protestuar kundër të? Pse mendoni që e kam personalisht? Un kam lexuar tekstin edhe kam bërë analizën. Kam bërë kritikën. Edhe tash do ta bëja njësoj. Kjo nuk është marrëveshje e shkëlqyeshme. Pra ajo që është shumë e vlefshme, nuk na acenon fare mundësinë për të ecur përpara. Marveshët e kaluara e kam pasur këtë problem. Tavonin e ullët. Dhe ne së ngriheshim dot. Por, mos kërkoni prej meje tash që të flasë për vetën time vitet 2010. Flasë më për 2005, për 2006, për cilë është kuptimi i kësaj? Që është kjo obsesion kështu? Obsesioni është për shkak të kërkesës për votë në raport me atë çfarë ju... Ska zgjedhje si vjet, çfarë votash? Jo. Kur e kene kërkuar në 2021-ën, kryeministër, njëra nga kauzat kryesore të uaj... Jo 2010, 2021-ën. 2021. Po njëra nga kauzat kryesore jo zajednicës. Parulla jo në kryesore ka qenë punë dhe drejtësi. Jo zajednicës edhe atëherë dhe sot. A sot? Jo zajednicës edhe atëherë, edhe sot jo zajednicës. Pra, asë sot jo zajednicës, mirë. Jo asë sot, po edhe sot. Ju keni thënë që qerja nuk vendoset para kalit. Pse po e nisim me qere? Pse po e nisim me vetë menaxhim? Emisionin nisët ju? Jo, mësë po flasë për... Jo, po flasë për këtë aneksin këtu, për qështjën e vetë menaxhimit. Pra, Borrell, në një konferencë për media, deklaroj që qështjet palet me njëherë. Kosova duhet me njësë me planin implementus, pra me qështjet që kanë të bëjnë me vetë menaxhimin. A është që kjo qërja? Nëse lezoni marveshën bazë, ju e shihni njohjen de facto aty. E shihni prej njënit një, drej njënit 4, është njohja de facto. Dhe nuk ka jurist, qofta edhe student i fakultetit juridik, që nuk konstaton që nga neni një drejnë neni në katër është njohja de facto. E tash, këtu thuhet që të gjitha pikat e marveshjes, nenet e marveshjes, duhet të respektohen dhe të zbatohen. Nuk mund të ketë diçka më me preference tjetra në kuptimin e zbatimit. Pra, në takimin e radhës që të takimi diku në muajin prill, së pari krye negociatorët e pastaj niveli më i lartë, natyrisht që ne do të diskutojmë komplet marrëveshjen. Nuk do të ketë tash zbrapsje në prapavi të neneve edhe të pikave dhe theksim vetëm dhe vetëm të njërit nen. Nuk do të ketë ashtu. Këtu nëse përmendit të zëmë çështja e urgjencës, së pari përmendit që palët pajtohen të bëjnë deklaratën për personat e të pagjetur, si kurse që është negociuar më herët, si një çështje urgjente. Pra, kjo është urgjenca së pari përmendet në paragrafin e 4 të aneksit të implementimit. Por, edhe njëherë, aneksit implementimit është me gjatë aneks. është pjesë integrale e komplet marveshës. Pra, është marveshja kryesoria, marveshja bazë. Në prambull nuk është asociacioni komuna me shumicë serbe.
Në nene nuk është asesoni komuna me shumë pas zero. Njohja de facto. Po katër nenet e para e njohja de facto. Ju po lezoni ashtu, po. Serbia nuk po lezon ashtu. Pra ju po thoni që nuk është asociacioni, Serbia po thotë që është asociacioni. Domethënë vetëm po tregoj dy qendrime të dy palëve në raport me atë çfarë është duke u diskutuar. Nuk ka vend në Bashkimin Evropian me zyrtarët e diplomatët, të cilët jo vetëm që e kanë njohur Kosovën, por edhe ato që s'e kanë njohur, që nuk e kuptojnë. E shumë prej tyre edhe e thonë që është njohje de facto. Unë besoj që kjo është arsyeja kryesore pse nuk kanë nënshkruar Serbia. Në kohën e aty në 2000, një problem shumë i madh që Serbia nuk e nënshkruan se me datën bazuar në informata që bazuar në informata. Po unë kam menduar në linjën tuaj. Unë kam menduar se më keni ftuar për të folur. Unë mendoj, që po flis ne. Unë dëgjoj pa problem, po besoj që më keni ftuar për të folur. Në fakt e isha duke e thënë atë çfarë ju po e thoni, me datën 27 mars, Vučić ka thënë Bjerenit ta nënshkruajm. Pra, jemi të gatshëm me nënshkru bashkë me aneksin. Dhe ky e thash që është problem që Serbia nuk e ka nënshkru. Po insistoj kryeministër që ky është një problem i madh që Serbia nuk e ka nënshkruar një diçka. Sepse i ik kësaj marrëveshje. Këtë isha duke e thënë. Për mua është e qartë që më shumë jeni të interesuar t'ju dëgjojnë juve se ju mua. Unë nuk besoj që e ndani këtë dëshirë me popullin e Kosovës. Unë besoj që ata janë më shumë të interesuar t'ju dëgjojnë mua, se unë po negocioj atje. Edhe jam unë ai i cili jam pajtuar për këtë marrëveshje. Po, dhe Bashkimi Evropian, po, mund ta përfundoj? Bashkimi Evropian ka thënë ka marrëveshje. Edhe Serbia ka thënë ka marrëveshje. Serbia është zotuar që do të zbatohet kjo marrëveshje. Po ajo ka refuzuar të nënshkruaj marrëveshje. Kjo është frikë e presidentit të Serbisë, jo mungesë e marrëveshjes. Nuk do të duhej që situatën aktuale ta interpretojmë si mungesë marrëveshje pse ka mungesë nënshkrimit të Serbisë. Ata me këtë morën gjykimin e Bashkimit Evropian dhe të faktorëve ndërkombëtarë. Më shumë jo publik se publik, do rëzëm. Mirë po marveshje ka. Nuk është në regull të thutë që nuk ka marveshje. Vetëm Serbia do të dëshiron të që të mos ketë marveshje. Pikrish pëse 4 nenet e para janë njohje de facto si pas cilit duash ekspert e jurist vendor e ndërkëmtar. Pra njohjen de facto e kemi. Por ajo çfarë nuk e kemi, është asociacionin në prambullë si që ka dashur Serbia, asociacioni në nenet e para si që ka dosur Serbia, dhe unë nuk kam lejuar që asociacioni komuna me shumit sërbe se një marveshje e trashëguar prej dy kryeministrave Thaçi e Mustafa nga vitet 2013 dhe 2015 të nxjerrët jashtë prej ati thesit me 39 marveshje gjithsej. Nuk kam çka i bëj ati thesi. Ai thes nuk do të ekzistonte, po të ishte bërë kur të kryeministrën 2010. Në 2011, me 8 mars, nis një dialog jo parimor, në kati Kosovë-Serbi, veç Beograd-Prishtin. Edhe bëhen marveshi që në shkeli drejtave të njëriut, ku thuhet që 4 komunat në verit Kosovës do duhej pa tjetër që komandantin e policisë ta kenë veç se Serb. Nuk kalon nas një gjykat të bashkimit evropian të vendeve antare e as të këshilit Evropës Strasburgut një marveshi e tjil. Pra shkeli e drejtave të njëriut. Andaj, unë nuk kam lejuar që ato marveshje të kryojnë posteriori hierarki vlerore ose logike, ato kanë veç se rend kronologik. Serbia insiston, po ajo gjatë vitit 2021 edhe 22, ka insistuar tërkohën. Tërkohën ka insistuar që zbatimi i asociacionit tjetë para kusht për diskutuar për marveshje. Kjo ka përfunduar me datën 18 gusht. Me datën 18 gusht, në takimin që kemi pasur me zotin Jose Borrell dhe Lajçak, njëherë bilateral e pastaj trilateral edhe me presidentin e Serbisë, përfundimisht u vulos që fillojnë bisedimet për kornizën e përgjithshme të marrëveshjes. Tri javë më vonë na vjen drafti i parë. Ai është momenti ku asesi nuk kam lejuar më që asociacionit jetë para kusht për marveshje sa i përket zbatimit, të jetë në preambull apo në nenet e para, por gjithsesi vetëm në kuadrë të atyre 39 marveshjeve që unë dalë kryeministër tërsisht jo serios nëse them që nuk jam bërë. Kryeministër,
as një pik nuk ja heq asaj që tha që Serbia nuk e ka nënshkruar, pra aty ishte edhe argumenti im. Pra në rast të tash, që bazua në burimet që disponon Radio Televizioni Duga Gjini, që ai me datën 27 mars, po flas për Vučić, ka thënë që bire në aneksin dhe e nënshkruaj. 27 mars, më falë, me 27 mars, në kohën e Bruxellit, Bjerni, 27 shkurt është. Me 27 shkurt, kërgoj palje, me 18 mars, kur ardha aneksi nuk e ka nënshkru, pra ndaj po them që është një ike nga përgjithësia, përse marveshja ekziston, e ka thënë dhe Borrelli. Më intereson të di, kush e shkruan statutin e mekanizmit me vetë menagjues që nuk po e kuptoj edhe ku është dallimi mes asociacionit. Po e quaj për shkak gjuhës zajednicës, vetë menagjimit edhe vetë qeverisës, nëse ka mundësi me më tregu, nuk e kuptoj unë. Se pari, është vërtet që duhet të dihet mirë statusi i ekipit menagjues para se ata të draftojnë statute për vetë menagjim apo çfarë do të qofshin ato. Këtë ekip e përbëjnë 6 veta, të cilët përfundimisht janë emëruar diku në shtatorin e vitit 2020, dhe vendimin për këtë e ka bërë ish zëvendëskryeministri atëhershëm Rakiç nga lista serbe, i cili dha dorëheqje më pas nga qeveria ime. Pra, këta 6 veta janë, nëse zgaboj, dy serb nga Veriu, dy serb nga Jugu, shefi i OSBE-s, edhe ministri i administrimit pushtetit lokal. Në bazë të marrëveshjes së 2015-s, ky ekip menaxhues do të duhej ta draftoj statutin e asociacionit. Tash, unë nuk e di saksisht kush është në përbërjen e asaj, por edhe një herë po e theksoj, është evidente që është mirë të dihet statusi i atij ekipi menaxhues dhe këtë ne si qeveri do ta shqyrtojmë ditëve në vijim. Mirë po, ajo që ka duhet të them edhe një herë është që ai vetë menaxhimi i përket nenit shtat, që thot vetë menaxhim për komunitetin sërb, nuk thot për komunat. Nëse vetë menaxhimi do të ishte tek komunat, atëherë do të kishte të bënte me vetë qeverisjen lokale. Mirë po, vetë menaxhimi nuk i referohet sërbëve në territorin ku banojnë, por në identitetin që kanë. Pra, komuniteti sërbë do të ketë vetë menaxhim. Vetë menaxhimi, se u thanë Kuvendi i Republikës nga një deputet i opozitës, është vetë vendosje. Jo, vetë vendosja është e vërtet që përmendet në nenin 2 të marveshjes bazë. Por në nenin 7 thuhet vetë menaxhim. Pra pse përdoren dy terme? Në nenin 2 thuhet vetë vendosje, në nenin 7 të komuniteti sërb thuhet vetë menaxhim. Po të ishte vetëvendosje, do thuj edhe aty vetëvendosje, po nuk është. Vetëvendosja është pikrisht te subjektiviteti i Kosovës në raport me Serbinë. A mund të më shumë është këshërini, kam disa pikpyetje në raport me këtë, edhe në takimin që e kishim me gazetarë, desha të informohem në raport me këtë. A do të ketë kryetar? A do të ketë një organ? Ky lloj forumi për cilin fliste zotri Konjufca. Më intereson të di zotri kryeministër po asnjë lloj tendence. Domethënë kur po pyes, nuk po pyes me ndonjë tendencë. Më intereson të di se si do të funksionojë. Më herët folet për një statut të një asociacioni. Tash ai bie që ai statut i një asociacioni do të jetë çaj statut i qësoj vetë qeverisjes të komunitetit së. Nuk është vetë qeverisje, është vetë menaxhim. Vetë menaxhim. Po. Nuk është as vetë administrim, as vetë qeverisi. Edhe vetë administrimi, edhe vetë qeverisja, kanë një tes një konotacion teritorial. Edhe vetë vendosja, jo vetë menagjimi. Bra, lisht edhe një organizat jo qeveritare vetë menagjohet. Unë nuk po duhet të them që vetë menagjimi i komunitetit sërb është qfar dhe organizat jo qeveritare. Mirë po, vetë menagjimi nuk është teritorial. Aty përmendet Këshilli i Evropës, dhe unë nuk kam se çfarë të them më shumë, se sa që pikrisht kjo referencë të Këshilli i Evropës dhe të vetë menaxhimi i serve si komunitet në identitetin e tyre kombëtar, shpije veç se në marveshjen korniz për mbrojtën e pakisave kombëtare. Edhe ajo është një marveshje që mund të lezojnë të gjithë. A ka kjo marveshje elemente pozitive?
Ajo është marrëveshje e Këshillit të Evropës, mendoj që është shumë pozitive. Marrëveshja e marrëveshja Korniz. Marrëveshja Korniz, domethënë marrëveshja 27 shkurtit dhe marrëveshja 18 marsit. Ajo to e një marrëveshje, 18 marsi është aneksi i integruar, edhe un besoj që këto nuk paraqes një dokument të shkëlqyer, jo vetëm për shkak se nuk është shkruar nga Kosova. Nuk është dokument i shkëlqyer. Mirë po ajo çfarë un jemi bindur edhe sot është bazë mirë për të vazhduar bisedimet dhe sidomos platformë solide për të ecur përpara. Në kuadrin të negociatave, në kuadrin të bisedimeve, dhe jo vetëm, dy gjëra janë të rëndësishme: aktualiteti dhe potencialiteti. Aktualisht kjo nuk shkëlqen. Potencialisht nuk na e mbyll rrugën që një ditë të shkëlqejmë. Dhe atë më afër se sa mund të mendohet, e sidomos më afër se sa gjithë këtë dekadë që na shkoi me dialog e bisedime asimetrike, ku Kosova ishte më shumë objekt se sa subjekt. Kanë kaluar 25 minuta, do dëshiroja që në pjesën e mbetur të flisnim për dy vjetorin e qeverisë. Si e keni parë qeverisjen, më mirë në opozitë apo në qeveri, Zëri Kurti? Më mirë për kënd? Për ju. Unë jam aty si kryeministri i Republikës Kosovës, jo për veten time. Si ju duk? Andaj, nëse politikën e kam parë në opozitë më shumë si betej e përpjekje, sot më duhet ta shoh më shumë si program dhe shërbim. Në opozitë nuk është se angazhohesh për të insistuar në program, por më shumë bën kritik, po gjithnjë brenda një vizioni opozitar për diçka më mirë e më ndryshe, ndërkaq si kryeministër politika është shumë shërbim, edhe është program karshi të cilës i mat ministrat edhe vetveten. Mirjen të dyja për mua. Mirjen të dyja? Mirjen të dyja. Çka keni bëu për dy vjet në qeveri? Gjatë këtyre dy viteve, çka ka qenë asko? Është rëndësishme të theksohet se ka shumë çka, jo gjithçka, sepse nuk është i gjithë mandati. Pra është gjysma e mandatit dhe unë mund të them që jam i kënaqur me punën që kemi bërë dhe me kontributin që kemi dhënë. Konkretisht, brenda këtyre dy viteve, ekonomia e Kosovës është rritur për më shumë se 2.1 miliard, ndërkaq buxheti i Republikës Kosovës është rritur për më shumë se 706 milion. Përveç kësaj, kemi një rritje të jashtëzakonshme të eksporteve. Mendova që po thoni çmimeve. Jo, të eksporteve po thoni. Jo, mendova që po thoni që ka një rritje të jashtëzakonshme të çmimeve. Eksportet janë rritur shumë, 920 milion euro në vitin e kaluar dhe këtë vit është viti i parë kur ne arrim 1 miliard euro me siguri të eksporteve. Eksportet janë sidomos përpunimi i drurit edhe i metaleve, sektori teknologjisë së informacionit dhe komunikimit, pastaj gjithashtu edhe pije të ushqimi dhe tekstili e likura. Përveç eksporteve, kemi një rritje shumë të madhe të hyrave tatimore. Dhe kjo tregon se Kosova është duke u bërë një vend me disiplinë fiskale, po edhe me përgjegjësi qytetare. Përshtypja ime është që para se të vinim ne në qeverisje, Kosova ka qenë në mos konsiderueshme shtet i pronarëve. Kosova është duke u bërë me të madhe e me të shpejt shtet i taksapaguesve. Nga viti 2020, në verën e vitit 2020, deri në vitin 2022, për dy vite, janë rritur të hyrat tatimore për 1 miliard euro. Nga 1.5 miliard në 2.5 miliard. Nuk mund të gjeni një vend tjetër, jo vetëm në rajonin ton, ku për dy vjet të hyrat tatimore rritën për 2/3. Dhe kjo është për shkak se njerëzit, kur shohin që nuk ka korrupsion në qeveri, janë shumë më tepër të gatshëm që të paguajnë kontributin në fond tatimeve dhe taksave, dhe në anën tjetër ka një disiplinë të re të administratës tatimore, dhe natyrisht, kur ka shpresë të qytetarët, ata më parë shpenzojnë se sa kursejnë. Të gjitha këto kanë ndihkuar në këtë rritje kaq të madhe të hyrave tatimore. Pastaj kemi një
investim të theksuar në mbrojtje dhe siguri. E korupcionit, po e kuptoj, do i shkojmë me radhas, kryeminist... ti shkon më pas në krejt komplet, dhe unë po mbes, me njerë po e këtë fjallin. E përmendë të qështjën e mungesës korupcionit në raportin e Departamentit Amerikan Shtetit, thuhet që ka korupcion serioz në qeverisi. Është thënë që korupcion ka shumë zyrtar, tash të disa zyrtar. Pra është më i mirë se sa raportit e më hershme. Po më po ju tregoj, si pas Freedom House, sa i përket lirive politike dhe të drejtave civile, si pas Transparency International, sa i përket luftimit korupcionit, sa i përket pastaj World Justice Project, sundimit të ligjit, dhe sa i përket indeksit demokrasisë si pas Videm, Kosova në të gjitha këto ranglisat të katër institucioneve ndërkombëtare prestigjioze, është e para në Ballkan. Si pas Freedom House, për nga përparimi demokratik, jemi të dytët në Evropë pas Slovenisë e të tretët pas Kolumbisë. Pra që të gjitha këto... Transparency International veç në rast se Elizon Pusnotën thotë që qeveria nuk ka shpërnda pare për që atër nuk ka pas korupcion. Më falni dhe njerë? Qeveria po? Flet për suficitin, për mbetjen buxhetore, thotë nuk ka shpërnda para në projekte kapitale, prandaj nuk ka pas korrupsion. Të raporti Transparency International nëse don e nxjerr dhe e citoj. Transparency International thotë që për 2 vjet kena përparuar për 20 vende. Është vërtet. Thash te pjesa e fusnotës. Mirë. Te fusnota, po, ju jeni te fusnota. Dhe tjetra është se në luftimin e krimit të korrupsionit, pe shkatërrimit të bandave kriminale, prej çështjes mbylljes së rrugëve ilegale, pastaj shkatërrimit të këtyre laboratorëve të drogës. E deri tek mbyllja e të gjitha atyre të cilët vellnin përmes prodhimit të ashtu quajturave kriptovaluta, ne kemi një sukses të pashembullt. Dhe ka një lloj mirënjohje, ka një lloj pranimi ndërkombëtar për këtë gjë. Tash nëse shikon në për të gjitha fusnotat, kush e di çfarë ka gjën aty. Por un po ju tregoj, që janë mbi, po, rishpërndarja është mbi 800 milion euro, që kemi bërë prej nënave Lehona, janë 34.000 nëna Lehona që tash marrin nivelin e pagës minimale, dhe janë shtesat për fëmi, për 340.000 fëmi, drejnë moshën 16 vjeqare. Ky është një premtim që ne e kemi dhënë për mandatin 4 vjeqare. E kemi realizuar brenda 2 viteve. Ju e mbani mend çfarë bëjmë me qeveritë më hershme. Thoshin 1 miliard euro për bujqësi. Ose, thëshin 200.000 vendet punës, kur nuk janë pyetur më për premtimet e tyre. Ose thëshin liberalizimi vizave në 2010. Po, ajo, në fund fundit, nuk e kanë kuptuar dhe që zvarët për i tyre sa kanë besuar ndoshta. Me gjithse, imazhi është shumë i rëndësishëm. Po, këto premtime megalomane, kur nuk janë marrë seriozisht. Mund vjen shumë mirë që tash premtimet merren seriozisht. Mirë po dhe kur atëhere ne e realizojmë diçka për 2 vjet, e kemi premtuar për 4 vjet, unë besoj që kjo qeveri e meriton mirë njohen për këtë gjë. Për pjesë për cilat është punu, ja u heq kapelen për shëndetësi, për shembull, keni eksperimentu në shëndetësi. Zëri kryeministër, keni ndru ministra për interesa partijake. E keni hek herojnë e pandemisë, Arben Vitin, për me kandidu për Prishtinën, për shka dështuat, nuk u bo kryetari komunës, e keni pru një ministrë për cilën më pas e zëvëndësut prapë me Arben Vitin. Qani të palë, po vazhdojnë në borën e që kukës? Nuk e kam po aty, të ju ndoshta e keni po, po... Në sot kesh, e po është. Po mirë shumë, që të thëmë tash, të më thëmë, unë ju besoj. Ka gjera për cëtë ju besoj. 300 milion euro është bugjeti... Po besoj që mos besimi... 300 milion... Shkoj, një pjesë e madhe mos besimit, nuk është mos besim. Po ndojmë vlerat ndryshme. Kur ndojmë vlerat ndryshme, mos e mos besimi është gati. Po në faktë është edhe pasuri. Vetëm 300 milion euro duhet të pranohet që i kemi nda për vitin 2023, si Qeveri e Republikës Kosovës, dhe prej këtyre 20% janë për listën esencialit të barnave. Dhe tash insulinat mbulohen 100%, materiali shpenzues dhe banat 90%, banat i tjera 70%, dhe synimi jonë është që të bëhet 100%. Tash, ka dinamika të cilët ne nuk e dim se krejt që farë faktor është marrën pjesë, po besoni, nuk ka në qeverinë e Republikës Kosovës qëllim të ketë që shka pas më heret. A ka në i gabim? Ka. Po qëllim të gabuar nuk ka më. Ma gjeni një qeveri që kur ka ardhë në
pushtet, nuk e ka rrit për disa qindra numrin e punëtorëve në Telekomin e Kosovës. Ne jemi qeveria e parë e Republikës Kosovës, e cila pas 2 vjetëve ka disa qindra më pak punëtor në Telekomin e Kosovës dhe performancë më të mirë se sa kur kemi ardhur në fillim. Është vërtet. Do të thonë, janë të gjitha këto të arritura, un po flas për faktet pozitive. Un besoj që sa më shumë ka fakte pozitive, nga një herë prej zërave kundërshtar, ka vullnet për ta portretizuar negativisht atmosferën. Kjo është një betejë midis fakteve pozitive dhe përpjekjeve për atmosferë negative. Kur e pyesja Lumir Abdixhikun, e kisha javën e kaluar në këtë studio, e pyeta a ke diçka pozitive që ka bu Kurti, tha ti e ki për obligimi gjithë antë pozitive të Albin Kurti, tha unë e kom për obligimi mi kundështu. Zotri Kurti, në vazhdimësi është kritikuar 20 vjeçari i qeverisjes. Sot, një tabull ve prej 2,70 € që ka kushtu më herët, sot kushton mbi 4 €. Kjo është brenga qytetarit, çmimet janë rritë. A keni marrë një vendim për koeficientin e ligjit pagave? Kryeministër, është marrë një ligj i cili është jashtëzakonisht i rëndësishëm, për çka nuk është marrë më herët. Megjithatë, ka personave në Kosovë, cilve ju ka zvoglu paga. Në kohën në cilën, jena të kohë përbal me shtritim të qmimeve. Tash, aty ka shumë hëllësi, dhe unë nuk mund t'i ditë të gjitha të hëllësit. E kemi zëvendës ministrin e brendshëm, Bardhil Dobra, i cili është marrë me këtë gjë. Gjithashtu edhe Ministri Financave, Punës dhe Transfereve, Hekur Almurati. Nuk mund të krijosh një ligj ideal për pagat. Po duhet ta kuptoni, unë nuk kam marrë në qeverisje duke thënë do t'ja urrisim rrogën. Kështu kanë ardhur ata prapra kët. Unë kam thënë punë dhe drejtësi. Sa i përket punës, po sa i përket punës, janë gjatë këtyre 2 viteve rreth 40,000 vende të punës shtesë në tregun e punës. Tjertë kam premtuar 200,000, si kam bëhas 2,000, janë 20,000 në këto 2 vite që është vit me pandemi, COVID-19 të papar, që është vite me krizën energjetike dhe të tjera të shkaktuara inflacionare pas agresionit Rusis në Ukrajinë. Dhe gjithashtu është vit në të cilin ne vuajmë pasojat që kemi kaq shumë import. Raporti export-import, kur unë ka mordur në qeverisje, ka qenë 1,9. Sot që po flasim është 1,6. Për 2 vjetë, raporti export-import i deficitit tregtar që kemi është nga 1,9-1,6. Të gjitha vendet e rajonit Ballkanit Perëndimor e kanë inflacionin më të lartë se Kosova përveç Shqipërisë. Edhe Bosnia, edhe Malizi, edhe Maqedonia e Veriut, edhe Serbia kanë inflacionin më të lartë se ne. Inflacioni neve na vjen për shkak të importit të energjisë elektrike që mandej reflektohet në të tjerat, me qenë se pikun nuk e mbulojmë dot me kapacitetet ekzistuese të gjenerimit dhe për shkak të vistrës së gjerë të mallrave që vazhdojmë të importojmë, sepse më një herë pas luftës e kemi bërë atë privatizimin e egra abuziv, i cili i ka shitur fabrikat për skrap dhe tash ne jemi konsumator të gjërave që dikur i prodhonim madje edhe para 4 dekadave. Pra, është një pasoj e defekteve strukturore të ekonomisë tonë. Ka pasur edhe kurdisje të çmimeve, ta zëmë sikur ajo situata me çmimin e vajit, por me Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, me inspektoriatin, ne përpiqemi të bëjmë maksimumin. Por nuk është kollaj, sepse ka dhe interesa kundër, interesa të cilat nuk janë politike, publike, po janë ekonomike, e janë shumë kundër reformave të qeverisjes sonë. Zotëri Kryeministër, do të dëshiroja pikërisht tek qeverisja juaj në raport me atë se si ju sheh opozita. Regjia, nëse ka mundësi, video numër 6. Kanë dy njerëz në Kosovë që si ka thonë kush puna marë, një është Vali Korleone, dy është Albin Kurti. Kur një të vetë punë s'kam bo. Kur një të vetë dikush si ka thonë puna marë. Këti si ka thonë kur puna marë. Ky nuk din me menaxhu një projekt vetëm. Video 15. Po që të themun tash, unë po e menaxhoj qeverinë e Republikës Kosovës,
në ditët më të mira që janë bërë si rezultat i pikërisht kësaj qeverisje. Në verën e vitit 2020, 1.5 miliard euro të hyra tatimore, pas 2 viteve në qeverisin time, 2.5 miliard. Tash, unë po flas me shifra, ndërka që kush dëshiron të krijojë atmosferë negative, le ta bëj. Unë po flas me fakte, po flas me të dhëna. Kryeministri, kam dy çështje. KPK, më falni, deficiti tregtar, deficiti tregtar, edhe suficiti. Deficiti, më falni, deficiti buxhetor, se për deficitin tregtar folëm, deficiti buxhetor ka qenë në vitin 2020, para se të vim në qeverisje, mbi 500 milion euro, ndërka që në vitin e kaluar është më pak se 50 milion euro. 11 herë e kemi zvogluar deficitin buxhetor. Ka pas suficit. E çfarë keq menaxhimi ose mos menaxhimi mund ta sjell këtë? Nëse menaxhimi është siç ka qenë qeveria Hoti ose qeveritë e mëhershme në përgjithësi, atëherë unë më mirë është mos jem menaxher. Po më besoj që pikrisht si menaxher kryesor jam duke bërë punë shumë të mira. Tash puna e marrë mua më kanë thonë shumë qytetarët të njëjtën. Dëshirat ndalesha pak të krasti Martin Berishaj. Ai është duke u hetuar nga agjensioni kundër korupcion dhe ka kallëzim penal për mos deklarim të pasurisë. A është kjo arsye e mjaftueshme për mja suspendu pozitën ambasadorit ose me shkarku? E në rase e presni një vendim të gjykatës, pra fjallën përfundimtare të gjykatës, atër i bjen që mundë me bo ambasador edhe Adem Grabovcin, se ajtë pakten, është i pafajshëm bazuar në një vendim gjykatës. Ata dhe e kishin bërë, po nuk e bëja Adem Grabovcin. E shkarkon Martin Berisha? Zdi ka e keni në mendje kur po flisni për atë, po unë po ju tregoj. A e ka dhënë shpjegimin e vetë. Dhe po e pret procesin të kryet. Në këtë fushat të egrë, e cila është zhvilluar kundër Martin Berishajt në Kosovë, e në Serbi, dhe në anën tjetër në Sloveni, gjithashtu kundër kryeministit aktual, i cili e ka quajtur shpifje shpikje këtë. Në slovenisht, madje në emision ka thënë izmishlotina, kështu e ka përdorë shprehjen. Kryeministi aktual sloven ka thënë. Pra, ne duhet të presim, edhe kryeministri sloven po thotë kështu. Megjithëse ka kallëzim penal për mos deklarim pasurisë në Kosovë. Shikoni, kjo është një fushatë e madhe që po zhvillohet e kushtet e Serbia brenda. Domethënë nuk bën të zbrapsim tash. Okej. Okay. Edhe profesor Martin Berishaj e ka dhënë shpjegimin e vet publikisht. Tash unë nuk mendoj që as mund të di e as duhet të hy në detajet e kësaj çështje, përveç nëse nuk kam edhe në dëshirë t'ja u plëtsoj dëshirën atyre që përdojnë me më kap dikun. Në një aktivitet në teatrin Istrev Begullin Pej, me satir, keni thënë, më mirë të kandidoja për krye prokuror. Ndërkohë këshili prokurial e ka dërgu emnin e krye prokurorit tek presidentja, po nuk është dekretu. Ndërkohë gjykata kushtetuese e ka shpallë jo kushtetuese ligjin për këshilin prokurial të Kosovës. Brenda një periudhe të shkurt, zotëri kryeministër Kurti, nga kabineti juaj qeveritar është shkelur kështetuta më shumë se një herë. E kam vidën 4. Regjia? Kë njeri e ka shkel ligjin, kjo është kriminal. Kë njeri e ka shkel kështetutën, kjo është super kriminal. Ai që shkel kështetutën është super kriminal. Nuk ka kriminal sot më të madh në përburgje se Mustafa që ka shkel kështetutën e nuk pëtërhiqet. A janë super kriminal këta që e shkelin kushtetutën? Së pari, është mirë këto intervista, nëse dëni të lëshoni kështu, lëshoni dhe një fund. Okej. Okay. Kjo intervista është në banesën ku kam qenën të parku i qytetit. Komshit kam pos. Në natën ose të nesërmën kur jam liruar në rast shtëpjak. Për shkak të gazit lotësialës në kuvendin e Kosovës, kunder zajednicës, kunder demarkacionit. Pra këtu, ju po provoni të jepni fjalëve të mija një të vërtet jashtë kohore dhe
e dekontekstualizuar. Në fakt, jeni ju këtu për me më thonë që nuk është ashtu. Jo, po, shikoni, nuk po them unë që është ashtu, ajo që ashtu është. Po, unë po do të them që lëshoj krejt intervistën edhe e sheh për cilën shkelit kushtetutës fjala. Për Isa Mustafën, për çështjen e asociacionit 2015. Është fjala për bosnjëzimin e Kosovës. Për 2015. Po, 10-tori i vitit 2015 është edhe kjo intervistë. Është çështja e gjykatës kushtetuese, masi që ka dalë vendimi i gjykatës kushtetuese ku thuhet në 23 nene nuk është në frymën kushtetuese marrëveshja e Isa Mustafës. Po, shikoni, edhe kushtetuta parashë shkelje të rënda atleta të kushtetutës. Ka pasur edhe shkelje të tjera, po që nuk krahasohen me këtë. Prandaj po them, kjo intervistë ka edhe kohë edhe kontekst. Unë mendoj që nenet 9 edhe 10 nenet 9 edhe 10 të marrëveshjes së parë të parimeve të 19 prillit 2013. Sidomos ato dy nene, dhe më pas, kjo marrëveshja tjetër e vitit 2015, që e shkel kushtetutën në gjithsej 23 nene, po, janë një farë krimi, janë krim kundër kushtetutës, janë krim kundër shtetit, edhe është dashur të merë fund diçka aty, jo të vazhdohet politika si biznesi zakonshëm. Pra, nuk është çfarë do shkelje kushtetutës aja. Edhe në të kaluarën, keni pasur raste kur ministrat ta, deputetet, kanë rënë desh me kushtetutën. Po ju kisha lutur mos e barazoni atë marrëveshjen e vitit 2015, që me secilin prej 7 kapitujve e shkel kushtetutën, me çfarë do shkelje tjetër të kushtetutës. Mendoj që nuk futen në të njëjtën këto kategori. Është shërbim, është shërbim zajatnicës kjo. Nëse çfarë do shkelje e kushtetutës që bëhet nga cili do politikan, nuk është e thonë në tjenë qeveri, mund tjenë edhe në opozitë. Nuk po më intereson ajo, Unë po merrem me çështjen në fjalë, po merrem me çështjen e KPK-s, Këshillit Prokurial të Kosovës, është kategori kushtetuese. Gjykata kushtetuese, zotri kryeministër Kurti, ka dalë që nuk është në frymën kushtetuese vendimi i Ministrisë së Drejtësisë. Çka do të më bëj? Ky projekt ligj që është sponsoruar nga Ministria e Drejtësisë, është votuar në qeverinë e Kosovës. Është sjellur te Kuvendi i Republikës. Është diskutuar gjëra gjatë aty. Është votuar në dy leximë, pra e keni shumicën parlamentare që ka kaluar këtë gjë. Ky nuk është një projekt ligj që pas ka thënë kryeministri të bëhet. Nuk është sikur ajo marrëveshja e zajednicës që po e krahasoni tash, e të cilën e kanë shkruar një person. Çka do të më bëjmë me këtë? Atë marrëveshjen e vitit 2015 kur është kjo intervistë, e kanë shkruar vetëm një person. Po. Ndërkaq tash gjykata kushtetuese ka marrë vendim kundër një ligji që ka kaluar në Kuvend Republikës. Dhe ka shpallnuar. Nuk barazohen deputetët që e votuan projekt ligjin për Këshillin Prokurorial të Kosovës me një dokument që në bosnjëzon e kanë shkruar vetëm një person. Unë këtë po e them. Prandaj mos krahasoni. Ata harrojmë. Ata harrojmë çat vetë tregom çka më bë me Këshillin Prokurorial të Kosovës, me ligjin dhe vendimin gjykatës kushtetuese. Ju gjithmonë keni përshtypjen që mund të kthehemi kollaj prapa në kohë. Ata harrojmë. Unë jo, më harru kush. Jo, a din çka po më intereson mua? Kryeministër, në kohën në 2015 nuk e qenë kryeministër. E kemi një ministre, ligjin e cilës e ka sponsorizu, është Albolena Agjeu, e cila është njëra nga personat më të fuqishme brenda lëvizjes vendosje, dhe kemi një vendim të gjykatës kushtetuese si duhet vepruar më tutje. Kjo është një nga reformat për cilat ka synuar, dhe më thënë, drejtësi dhe punësim. Është njëra nga shtyllat kryesore të fushatës elektorale të vendosjes. Po, çka po propozoni ju, se s'po e kuptoj? Unë nuk jam e propozu, unë me bëj pyetje. Ju jeni... Po, qa ishte pyetja, pra? Pyetja ishte konkretisht qka me bo mas që ti vendimit të gjykatës kushtetuese. Ministri Haxhiu krijon grup punus për të arishkruar projekt ligjin edhe për ta sjellur në Kuvendin e Republikës. A shkon mendja me shkarku ministrin mbazi e ka shkel kushtetutën? Po do të thonë, kjo është propozimi. Jo, propozim, pyetje bre? Po. Ndajm, unë nuk propozoj. Po e vërej që ke i propozim. E keni propozim, se me qenë vesh pyetje ku i propozim kandidoj edhe lypi vot. Në fakt as mendja nuk më shkon. Çka e kam në mend është me pyet një kryeminist do të korrekte do të ishte. Ndoshta më korrekte do të ishte. Në fakt, është gjëja më e pak që të dëshiroj në jetën time. Në fakt, gjëja më e mirë edhe më komod ku ndihem është të bëj pyetje si që kam bërë në gjithë jetën time. Politika nuk është vendi dëshirave. Në fakt, politika është vendi shërbimit, si shtashur. Nuk pra, Albolena Agjeu... Nuk jam aq i aftë sa të shërbej. Albolena
qytetarë e Republikës së Cilës ka detyra obligime edhe borxhi vendi, po Albulena Aziu si ministre e drejtësisë është ajo e cila e rishkruan tash projekt ligjin. Unë besoj që ai projekt ligj që është bërë ligj ka qenë i mirë. Ka qenë i mirë. Ka qenë i mirë. Sepse kemi nevojë për reformën drejtësi. Unë besoj që ka qenë i mirë. Gjykata kushtetuese nuk po beson që ka qenë i mirë. Ose i drejtë. Tash çfarë duhet bër? Le ta lezojnë Ministria e Drejtësisë, sa jo e ka sponsoruar këtë gjë, dhe le të mos sjellin mua si kryeministër, a ka pas mundësi që të gjendet një formulim i cili i përfshin vërejtjet që na i paska dhënë gjykata kushtetuese. Nëse kjo nuk është e mundshme, atëherë duhet vendimëri politik. Nëse kjo është e mundshme, kryhet me Ministrinë e Drejtësisë dhe grupin e saj punës që e sjellin projekt ligjin tonë. E fundit, kryeministri javën ardhshme fillon gjykimin ndaj ish-krerëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Në mesin e tyre edhe shefi grupit parlamentar të Lëvizjes Vendosje, ish shefi grupit parlamentar të Lëvizjes Vendosje, zotëri Recep Selimi. Si e shini këtë proces, edhe pse ka munguar një vizitit e juaja atje në Hagë, zotëri Konjuf, sa ka qenë? Ndër ditët më të mërshme të Kosovës pavarur, është 3 gushti i vitit 2015. Totalisht e panevojshme ajo gjykatë speciale. Ne kemi nevojë që të forcojmë gjykatat normale. Dhe ajo u bë konsenzus ndërkombëtar tash. Keni konsenzus transatlantik për atë gjykatë, e cila nuk është me të dyja këmbët në Kosovë. Njërën e ka në Hagë, tjetërën e ka në Kosovë. Nuk është e lëvdushme, si që dim të gjithë, për transparencën e saj. Mirë po, ne kemi qenë në shërbim të të pandehurve, në pafajsinit cilëve unë e besoj, lufta qërimtare u qëkës, luft e drejt, luft e pastër, luft e cila ka qenë nasional qërimtare dhe antikolonialiste. Unë kërë kam lezuar akt akuzën, dy gjëra më kanë penguar mësë shumëti, kur thuhet ndërmarrje për bashkët kriminale, dhe madje pas ka filluar prej marsit 98-ës në kohën e epopesë së UÇK-s, dhe gjithashtu kur thuhet që pjestarët e UÇK-s në pas kanë bërë ndalime ilegale, se më duket nuk quhen as burgosje, ndalime ilegale. Unë e di prej asaj periudhe zonat operative të UÇK-s, natyrisht që UÇK-ja është dashur të kontrolloj kush po hynë në një zonë operative, kush po del. Ka qenë e rëndësishme edhe për sigurinë e banorëve, po edhe për luftën shërimtare. Dhe këto dy janë tet problematike për mua, por çfarë bëjmë ne është që ne mbështesim të pandehurit. Kam takuar shumicën e avokatëve, mbrojtës, dhe qeveria jonë ka vazhduar ndarjen e buxhetit, gjithsej 16 milion euro për këta të pandehur. Nuk e di nëse Regja e sheh debatin e juaj atje, po i bëj shumë të falë. Të paktën dëgjohemi një herë në javë me Regjin. Kemi komunikim të rregullt me të. Nuk më përgjigjet pse nuk i vizituat. Unë kam konsideruar që vizita ime atje nuk ndihmon. Unë kam folur në telefon. Me ndihmon takimi me avokatët? Më shumë ndikon takimi me avokatët, sepse unë jam interesuar që ata ta ndojnë me mua çka krejt planifikojnë ta bëjnë si mbrojtje, dhe përveç kësaj edhe si mund të koordinohemi që kurse si të mos dëmtohet lufta UÇK-s. Pra, kjo është, si kryeministër i shtetit, për mua është gjëja më e rëndësishme. Pra, si mundemi ne që të sigurohemi që lufta shërimtare nuk dëmtohet, duke bërë koordinim sa më të mirë të avokatëve, sepse ju e dini që avokatët e mbrojnë klientin e tyre. Por kjo nuk do të duhej kurse si të jetë në dëm të tërësisë. Dhe ky koordinim është shumë i rëndësishëm. Dhe unë e kam edhe siklet se e kuptoni, duhet të nënshkruaj
pa numër letra aty, që po e pranoj gjykatën speciale, po të shkoj të vizitoj. Dhe unë se kom pranu këtë gjykata. Dhe më dhëmë, edhe me përvojën ti mjetësore, nuk i kom pranu. Zotëri Kurti, është momenti ta relaksojmë pak bisedën. I kom 5 pyetje të shikuesve që janë të Sovranit, po të përzgjedhura nga RTV Dugagjini. Kanë orë 627 pyetje, janë të përzgjedhura nga kolegët e emisionit Debat Plus. Arbër Rama, kur do të ndalet pagesa rrymës nga buxheti i Republikës për sërbet e veriut? A 14.000 adresa të shtëpive në veri, neve na i kanë dërzuar nga Serbia, që është vetëm gjysma, pas 4 muajve ndonë se kanë pasur vetëm një java fat. Unë popunoj që përfundimisht të filloj faturimi në veri. Tash për tash, ata na i kanë bërë 320 milion euro. Deri më sot. Ai, kjo pagesa për sërbet e veriut nuk është donacion. As grant, as kredi, është borç. Edhe për shërbimet e ujit janë 17.3 milion. Ky është borx ndaj shtetit. Mirë po, nëse ne do të ndërprenim ata për nga furnizimi me energji elektrike, automatikisht do të shpallej kriza humanitare atje dhe do ta lidhnin mandej veriun me Novi Pazarin. Prandaj unë besoj që borxhi nuk shlyhet, por duhet të filloj faturimi dhe po e bëjmë më të mirën që të mundemi përmes Brukselit, sepse edhe aty e kemi trashëguar një marrëveshje që nëse ne për shembull nuk e përfillim, do të konsiderohemi shkeles dhe më pastaj ata kush do të paguajnë energjinë. Ato i sa Mustafa i ka trashëguar këto të 2013-s, po flas për marrëveshjet. Po janë 320 milion, 320 milion euro. Po unë s'kam bërë marrëveshje që shkel kushtetutën e Kosovës. Nuk krahasohet, besoni, lexoni marrëveshjen e 2013-s ose 2015-s, lexoni këtë marrëveshje në bazë e të Brukselit të orit. Janë të pakrahasueshme, zotri Ermal, janë të pakrahasueshme. Nuk mund të barazosh ashtu. Jo, nuk po barazoj. Më rëmë kishë... Edhe Isa Mustafa, po nuk është ashtu. Jo, vetëm thash që i ka trashëgu disa marrëveshje të 2013-s, sidomos e ka trashëgu. Po s'ka qenë e thënë të aboj 2015-en? Në... 2013-en e ratifikoj kuvendi i Kosovës me 27 qërshore. Pse kur nuk e ratifikoj Serbia, shkoj e bori e 2015-en? I njëjti person. Nuk je duke më dëgjuar, je duke më dëgjuar këtë makëtësh. Jam duke dëgjuar më shumë vëmendje. Ideja është që nga mimikat e ftyrës po e vrejnë negativizmin në momentin që po parashtroj pytje. Jo, absolutisht jo. Kurti, më thënë, veç kur s'po më dëgjën që thash. Do më thënë, jam në gjendje të përsëris se cilën fjallë për shkak se shquëm për vëmendje në kuadrë të bisedave. Zotëri Kurti, mbrëmë kisha të ftuar Enver Hasanin, tha që ish kryetari i gjykatës kushtetuese që e ka nxjerr një vendim për cilën ka gjyku në raport me marrëveshjen e 2015-s. Ma tha që kjo marrëveshje është dukshëm më e keqe. Prandaj, edhe po them, po nuk po duam kthy të çështja e marrëveshjeve. Ati gjejnë ty 100.000 banorë që thonë më mirë. A kuptoni domon çka pse po e sjellni tash një person i cili ka gabuar në 2013-ën kur e ka konsideruar adresimin e vetvendosjes për 2013-ën gjykatë kushtetuese si të papranueshëm. Pse po e sjell përballë meje tash, s'e kuptoj. Rushit Rimanishta. Jo, vetëm duhet ta sqaroj edhe këtë çështjen e Mustafës, si thash. Po, sepse lutem. Më fal, po nuk jam i sigurt që më ke dëgju. Unë nuk kam. Ja, nuk jam i sigurt që më ke dëgju. S'po them që s'm ke dëgju, po unë jam i sigurt. Mirë, atë 2013-ën me nanë muaj të prillës bër marrveshja. Në të njëjtën ditë i dërgohet letër sekretarit Rasmussen, të cilit i thuhet që zotohemi që FSK-ja nuk do të shkojnë në veri. Nuk do ta kishim situatën sot në veri të Kosovës, po ta kishim pas kazermën e FSK-s atje. Me ku? Tash, çfarë do hapi na konfronton me NATO? Me 27 qershor 2013, 84 vota në Kuvendin e Republikës, ratifikohet marrëveshja e 2013-s. Presin që për ratifikon Serbia, Serbia nuk e ratifikon. Kur Serbia nuk e ratifikon, e ti e ke ratifikuar. Pse e bën ti këtë 2015-s pastaj? Është e qartë që Serbia nuk po ratifikon. Se kanë kalu 2 vjet. Këta me gjithat e bojnë 2015-s. Pra, kjo është dalim. Nuk mund shme thonë, edhe e ka trashigu. A kupton? Qëfar ndjenjë është me lëtu me eskort e gjipat zi? Nuk është ndjenjë mirë. Unë nuk i kam qef gjipat,
as zi, as bard, por është protokolli i sigurisë. Nëse unë dhe të kërkoja që të lirohem nga kjo protokolli i sigurisë, atëherë do duhej, jo do, që do merja përsi për, ku marë përsi për nën stop, po do duhej për çdo herë një krah letra të nënshkruaj, me cilën liroj nga përgjegjësia zyrtarët të cilët për sigurinë tuaj. Në anën tjetër, institucionet e sigurisë e vlerësojnë se çfarë niveli i sigurisë duhet për mua. Nëse unë filloj të mendoj edhe për këtë gjë, automatikisht ja marr kohën me çmuar çfarë duhet bëj për qeverisje. Ziaden Sahiti, a bën që të distancohesh nga të korruptuarit dhe pavarësisht situatave të mos ngrehesh me ta dolli? Unë nuk e di për kë e ka fjalën. Unë natyrisht që nuk preferoj asë shoqërimin, se lërëm o bashkëpunimin me të korruptuarit. Por, unë nuk e di kush sa është i korruptuar e si e pse në çdo situatë në të cilën më duhet të takohem me njerëz. Nëse ka fjallën pra dollin me kryetarin e AK-s, Ramush Haradinaj, ajo ishte, së më spodi për çfarë dollin tjetër e ka fjallën, nëse e ka për nëjë tjetër, letë më tregojnë pas emisionit. Po ajo ishte në 25 vjetorin e epopejës së Dugagjinit. Pra, ishte një situatë e jashtëzakonshme. Dhe aty, zoti Haradinaj, i cili është edhe pjesëmarrës në atë ballafaqim të ashpër me Serbinë, ai ishte i zoti shtëpisë. Pra, unë kam mundur të mos shkoj, po mendoj që kishte një gabim të mos shkoj. A nëse kam shkuar, atëherë është gabim të mos sakroj godhat. Pra, unë besoj që kam vepruar mirë, sepse epopeja e Dugagjinit është lavdi, jo veç e familjes Haradinaj, po e gjithë kombit shqiptarë, jo vetëm Kosovës. A e dinë sa shumë dua u Albin, Albanazemi? Nuk e di, si ta di. Nuk jëm pak. Pyetja e pestë. Pyetje për kryeministrin, apo të pëlqen Luizi Big Brother Albania? Nuk e komi i shiku? Për besë nuk e... Nuk e ndjek, nuk e ndjek? Po, nështë asë shumë mirë se nëse ndjek këta që shumë, du të adilën që apo ndjek populli, e qytetarët, po, nuk e di. Me dikun rreth 70% e audiencës kosovare e ndjek si spektakl bazuar në dënat e Mediametrit. Albin Kurti, në shbëndinë së peju, Albin Kurti u deklarua se pranon planin Franko-Gjerman. Nenin një i këti plani është njohja e flamurit të Kosovës si flamur kombëtar të Kosovës dhe njohja e trobojkës si flamur kombëtar sërb. Tani, a e një Albin Kurti flamurin verdhe kaltër si flamur kombëtar, apo vetëm si flamur shtetëror? Nëse nuk e një, dhe më thë, është kundër kësaj marveshje në zhmedim së pajhu. Shikoni, ka shtete ku kombi, që do thështë zotë i spahiju, si prënari shtetit, është maj vogël se shtetit. Po, qatë bëjtash që unë besaj që kombi shqiptar është maj madhë sa Kosova. 93% jemi shqiptar, 4% serb dhe 3% jemi pakica tjera. Unë me gjithat mendoj që është flamur shtetëror kjo. Këtu quhet flamur national, kombëtar. Nuk kam pasur problem për këtë pikë. Mirë po, duhet ta keni parasysh që tek ne shqiptarët në kontekstin sociohistorik, komb edhe shtet nuk janë aqë të ofërta semantikisht, si kurse të kë shumë kombet e tjera në përbot. Pra, është të këne, është dalimi i madhë përshka këse qka është realizuar në kohën e luftrave balkanike, një mëndëshin e 12-ën, praktikisht ka qenë një pjesë shumë e vogël e lëvizjes së madhë që nisë me lidhën e Prizrenit për çlirim të plot të kombet. Zotë kryeministër, faleminderit shumë që ishe sonte në emisionin Debat Plus. Faleminderit. Miqdashur, kjo ishte pjesa e parë, vetëm pas pak kthehemi për të diskutuar me të ftuar të tjerë. Shuan, vajzat nuk po mvrehin, më nuk më duan zgjë.
gjithën du me ba në qytetin to. Osa vje po mdokën, flok breda treha në zonin njela, flok ta qurela vetëm në ozon, gjithën ti e ba. A ka ndryshuar qëndrimet në raport me atë për cilën ka qenë njëra nga kauzat tuaja kryesore. Po flas për asociacionin, po flas për Zajednicën. Përbes kjo logjika kështu formaliste, ku viti 2013, 2010, 2015, 2023 konsiderohen me nga një sekund larg njëra tjetrës, nuk çon askund, po nuk janë pra. Por nuk mund të çoj veten tash në vitin 2010 e ta lexoj këtë dokument. Sepse janë 13 vjetë ndërmjet. Nuk ka mundësi për makinë kohore që na kthem rapa. Unë jam kryeministër në këtë vit. A do kisha dëshiruar të isha kryeministër në 2011-2012, besoj që për Kosovë do të ishte shumë më mirë. Por unë jam në vitin 2023. Mos kërkoni prej meje, as të jem në opozitë, sepse na kanë votuar 438.000 qytetarë, që është edhe për 36% më shumë se 3 partitë opozitare marrë zbashku, mos kërkoni më kthyun atje. Për me bovet menaxhimin? Po, jo, vullneti i popullit. Ju kam votuar për me bovet menaxhimin? Na kam votuar për të qeverisur mirë dhe këtë po e bëjmë. Kryeministër, atë ka marrë malli për Albinin, se dorën zemër mu po. Qa, mu nuk merë malli për vetë vetën. Nuk merë malli për vetë vetën? Jo, dhe më dhënë, kjo është viti 2010, po. Kur është bërë kjo intervist, dhe në vitin 2011 fillojnë bisedimet e ish kryeministrit e presidentit Thaçi edhe kryenegociatorës Tahiri. Po. Aty keni vite të tëra të bisedimeve, të negociatave, ndërkaq që vitin 2014 ne patëm bërë një marrëveshje në kohën e Vlanit me 10 shtatorë, në të cilën patëm thënë që vetëvendosja është ajo që do të thellë bisedimet. Pra kjo është në 2010-ën, në 2014-ën kemi thënë që vetëvendosja do të udhëheq bisedimet, sepse bisedimet duhet të jenë me parime, ku Kosova nuk është objekt, por subjekt. Dhe natyrisht që kjo ka ndodhur shumë më vonë, ka ndodhur vetëm vitet 2021, 2, 3 tash, po i pranim minimal të realitetit për ndryshim maksimal të tij. Nuk është e mundshme ta ndryshoj krejt çfarë dua realitetin nëse nuk e pranoj asnjë milimetër ose asnjë gram atë. Pra, unë edhe këto faktet që i kam trashëguar, i shoh në dritën e ndryshimeve që besoj se i duhen qytetarëve, edhe për të cilët angazhohem ditën atë vetë. Po e kuptoj, kryeministër, në fakt do dëshiroja edhe t'ju pyesja në raport me marrëveshjen e 27 shkurtit dhe marrëveshjen e 18 marsit. Unë jam kryeministër i Republikës Kosovës dhe kam trashëguar një situatë me të cilën duhet të merrem në mënyrën më të mirë të mundshme, që ta bëj më të mirën për vendin tonë. Unë nuk e kam shpallur pavarësinë e Kosovës as me atë deklaratë që e leu UÇK-n jashtë, edhe nuk përmend krimet e Serbisë, dhe as nuk e kam aprovuar këtë kushtetutë, e cila në thelbe ka planin natyrorit. Janë 10 komuna me shumicë serbe. Kam qenë kritikues i ashpër i tyre. Por çka të bëj tash? Unë kur garova në zgjedhje, ato ishin ekzistuese. Dhe tash po e ritheksoj atë që e kam thënë në parlament, sepse aty përgjigjem në çdo pyetje parlamentare prej se jam kryeministër në kontrast të madh me kryeministrat para rendit. Pse jeni të obsesionuar me këtë, a ka ndryshuar, a s'ka ndryshuar? E kam thënë pa numër herë, koncepti, qëllimi është i njëjtë. Strategjia prej kur jam politik ka ndryshuar. Për konceptin e njëjtë, për qëllimin e njëjtë. Pra, pasi që u shpa pavarësia, me atë plan të atësisore të ashtu si u bë, në vitin 2010, ne umblodhëm të vetëvendosjes dhe thamë që protestat dhe demonstratave tona duhet t'ja bashkangjesim edhe mjetet institucionale. Dhe e bëm këtë. Një zotë jo qeveritare vetë menagjohet. Unë nuk po duhet të them që vetë menagjimi i komunitetit sërb është qfar dhe organizatë jo qeveritare. Mirë po, vetë menagjimi nuk është teritorial. Aty përmendet këshili i Evropës dhe unë nuk kam se qfar të them më shumë se sa që pikrisht kjo referencë të Këshilli i Evropës dhe të vetë menaxhimi i serve si komunitet në identitetin e tyre
komtar, shpije veç se në marveshën korniz për mbrojtën e pakisave komtare. Mirëmbrëma të ndëruar shikues në pjesën e dytë të Debat Plusit. Kam të ftuar panelistët e rregullt të emisionit Debat Plus. Nuk kishim kohë as largomnim tavolinën, e ju siç rëndom ndodh, ti kemi kaq afër panelistët e emisionit Debat Plus. Imer Mushkolaj, faleminderit që sonte në pjesën e dytë të Debat Plusit je këtu. Faleminderit shumë Astrid Gashi, Dardan Gashi, faleminderit që sot je këtu. A tromu u taku me Albinin? Jo, be, për pak. Për pak, a, ikim. Më dhe në kryetar e ish kryetar, për pak më u taku. Në ka hynë tërmi normal, nuk jo më hishë knaqën, edhe është vrejtje për ty. Në fakt, një vrejtje t'il e ka marë, sepse nuk e kisha telefonin afer, të koncentruosha, sepse e dëgjoja kryeministrin, edhe nga zyra e kryeministrit, për shkak se marveshja ka qenë 45 minuta të dedikuara për këtë intervist. A mas di shka u dhezë pjesën e dytë pa të vullnet më folë. Nuk e di. Jo, në ma shumë jam i shqetësum se më në marë terminin për shteti, jo për diçka tjetër, për më nëj... E kemi kohën kur fillojmë debatin edhe vazhdojmë. Besoj pajtonë edhe kolegë këto, s'po di. Më trego Astrid, cila ishte pjesa kryesore e asaj çfarë deklaroi sot Kurti sipas jush? Tash, se 10 minutat ose 15 minutat e fundit nuk e kom po, po mbetet mara kështu, po i shyri shpi. Pat pjesë kryesore aty ja termal, pat shumë pak pjesë kryesore të kryeministrit. Fillim më dukë si ajo shpreja që dhe i ke hoxha, më shurë që a foli unë, që a thëmë më për këshurë që a bëj, edhe kryeministri Kurti e tentoj me këte kalu një fjali historinë e ti politike për të treguar transformimin e ti. Mendoj që duhet ma gjatë me nejë dhe bonet mirë që nejë të ma gjatë. Merë këtë që në momente caktuara duke tentuar të ikë pytjeve për sa s'ka përgjigje, edhe më duke si kur e ka detyru dikush me dalin për intervista televizive, s'kom informata, po kom mundësi që edhe kanë detyru me dal në intervista televizive, për të mbrojt marveshen të ndëj ke me lujtë rolin e Edi Ramës e me bo me të ndu kishe me të përqesh. Nuk ka rritja asa ty, po në del që nuk është as Edi Ramë, po në del që nuk është as luftetari mëj malë kunder Sërbis, e pranoj që e ka bo transformimin, e pranoj e më hoj e quajti të parëndësishme gjithë karjerën e ti politike, 20 vjeqarin, duke u thirë në hapsirën të kohore, për të arsytu marveshen që e ka arrit, mendoj që nuk ka dit me arsytu marveshen që e ka arrit, duke u ndalë ende në pikat të cilat do të dëshmoj koha se nuk do të arrit të mboj, dërko që ka mujt me dëshmu me mbrojt me faktin që marveshe e arrit në de facto e sigurën paqen në Balkan, dhe paqen nga Rusia në Balkan. Kjo është pika kyqe. Një kryeministër ka drejt me arrit një marveshje, ca nuk është me e mira, por që e sigurën paqen në Balkan. Po jo për Kosovetën, për Kosovën, për paqen në Balkan. Këto nuk e thej kaj, u mbëllë në pika tjera, nëse mund me vazhdu me analizën, pika kur u qetsu pak, është pika ku nuk ka qka mu krenu. Se në fakt me marveshjen edhe mund të krenuat me një pjesi kur të dinte ta interpreton të ashtu si e ka vlerën kjo marveshje. Dhe jo në pikat që nuk e kanë vlerën. Pikat që nuk e kanë vlerën në drejtat që japim sërbëve, shtesë që japim sërbëve të Kosovës. Ndërsa pikat që e kanë vlerën sa e marveshë është një paqe në Balkan, e cila është të rëndësishme në invazionin rusë. Kjo ka vlerën këtë marveshë. Jo ato në sëllat po thirët kryeministri. Dhe jo në ato në qofë se kjo ka shuar pe më pak se para arzit e tia po më shumë, se ka onë pushtet për mos më shu pe fare. Dhe tash pikat ku e morri si ta themi një farhovi, atje pjesa e parë, arman 3 pjesë, pëdoj tretën se kom po pjesën e parë ke 1-0 për ty. O, si në atë gjykojmë? Po tash, përgjykojmë më këtu pak, se 1-0 për ty në kuptimi që ti e bërë shumë mirë rolin tënë të gazetarit, se ti nuk ki fitu sa su në bëstu, dhe kryeministri e bërë shumë dobë rolin e ti se kryeministër. Në pjesë e dytë, në duke që kryeministri e mori vetën, a e bërë rolin e ti mirë, për dhona që i paracitit nuk janë të vërteta. Pra, rritja ekonomike duke u thirë në rritjen e bugjetit është e sakt rritja e bugjetit, por rritja e bugjetit është gati se e barazleshme me rritjen e inflacionit. Por në reali është pare që në shtu, nuk jenë pare që mund është me ble ma shumë. Është rritë shmimi i mallave të cati në importu dhe është shtu edhe bugjeti, u rritë taksat, u shtu edhe bugjeti. Ndrysh është me taksu naftën me 1 euro, e ndrysh me taksu me 1 euro 70 cent, ose 1 euro 80 cent. Të importet, është e vërtet që importet e Kosovës ju në rritë, për këtë ju në rritë vetëm në saje të iniciativa private, dhe të mandumëron kryeministri një politikë qeveritare që është
ka qenë orientuar drejt rritjes e import-eksporteve. Zero. Zero ka qenë. Duhet t'i falenderohemi për rritjet e eksporteve vetëm këtyre biznesmenve të cilët në këto kushte që arjen kanë arritë të gjenë tregje më shumë se që ka Kosova. Streti, kjo politqeveri, nuk e përmendi kryeministri, ka folë edhe për prodhimet vendore. Unë jam mithtar i prodhimeve vendore. Asnjë politik e cila i mbështet prodhuesit vendor nuk ka. Ata edhe sot me ta luajnë marketet. Luajnë marketet dhe 30% fitimit ja marrin për mjaushit mallin 2 metra atri larg produkteve të Serbisë. Para më në, pra mjaum shef, mjaum marrin 30%. Asnjë iniciativë nuk e marrë qeverisë, përpos një takimi të fundit që më duket e ka pas me Ramiz Kelmendin dhe të tjerë të kryeministrit, nuk e di ja marrë aty në vendim. Pra, në asnjë pikë në ekonomi, nuk ka pas ndërhyrje të qeverisë e cila realisht ka arrit me bo efektin e soj. Kjo është pika të cilë kryeministri i përcaktoj si të forta, po të cilat nëse i hymë në thel nuk janë si të forta. Madje nëse shkojmë kështu, deficiti tregtar është rrit. Në madhra është rrit, nuk është zvoglu, sepse po janë rritin e eksportet, po rritë dhe vlera e importeve. Dhe kjo rritje, jo do mos duhe vlerës të importeve ka të bëj vetëm me rritjen e sasis, po dhe të qmimit, që një kusisht e njëta vlen edhe për eksportet. Por nuk kemi gjë për të mburur. Dhe po ashtu nuk kemi gjë për të mburur nëse themi që jemi vendi vetëm me rritje ekonomike në një kohë të vitit 2022, kur këtë Evropa ka folur për rënje ekonomike, sepse inflacioni e ka te i kalu dhe e ka dëmtu rritjen e ekonomike. Unë nuk e kuptoj pse kryeministri i Kosovës operon në këto shifra të cilat nuk janë të veçëndrueshme, edhe qytetarët e Kosovës i kuptojnë që nuk janë të veçëndrueshme. Në këto pika, mendoj që ai e pati një farë, si më thonë, një hapësirë të lirë, por pjesa më dobët e kësaj qeverie nuk është parveshja me Serbinë fatkeqësisht. Ajo është kompromisi më i madh që Albin Kurti e ka bërë me vetveten, por edhe me Kosovën. Por pika më dobët e kësaj qeverisje është qeveria e brendshme. Fliste për korrupsionin, për arrestimet e disa laboratorëve të drogës. Ne kemi menduar që kam i arrestu oligarkët, kam me bë aksionet maja ku e lufton krimin dhe korrupsionin. Njerëzit që vjedhin dru në një mal e arrestohen, kanë arrestuar gjithkohë. Laboratorët e drogës janë zhduk, janë me pak a më shumë, janë hetu e janë ndjek edhe janë mbyll edhe më herët. Pra këtë krimin e organizum në nivel të vetëm këtë krimit, pra pa qeni lidhur me politikën e gjona, pak a shumë, nështë ta ma shumë tash se atëherë është luftu. Por këto nuk janë për çka ka ardhë qeveria vetëvendosjes për shtetë. Mu më vjen keq, që në dy vjetojnë e qeverises, kryeministri Kurti nuk ka çfarë raporton, për pos se të thirën në rezultatin zgjedhur, dhe të thënë se sa vota ka fituar atëherë. Kjo fatkeqësia, një kryeministër që ka çka me raportu, e harën rezultatin zgjedhur, me sa i ka fitu zgjedhjet. Faleminderit Ermal. Pjesën e tretë nuk e di kush ka fitues, se u dash më ardh e meta pa e kshyr. Nisha që bëjshe zhurmë diçka më dokë pak i dhunshëm kryeministri, mos pa jetë nëshëm. Unë jam me unë Ermal në këtë rast, unë duhet me deklaru që unë jam me doptin, i dopti ka dalë kryeministri Kurti me të jam. Dardan. A e burrët i ofertën a ju? Unë ju, nuk e kom pranua ofertën. Unë e ndëgjuva që është si të boni ofertë u kysh. Po, nuk më tregojnë cilën parti. Po, dy i kaj. Nismën edhe këto. Ose në PSD. Jo bre, a i ka dy parti, ka vetë vendosin edhe këto të... Cilën, nismën. Nismën gudzë. Ni, ani, gudzë. Po. Që nuk pret njeri prej kryeministrit me dalë me si në vetë kritik, apë në ne me si janë 40-50 minuta, saj pat. Mirë po, në se cilën përgjigje, mos me thonë vërtetën është bajegi një fenomen, zëti Kurti. Edhe bile shumë shqecu se i ka do. Që pëmënona pak do që i këmë shënu, në me thonë nëse të aspekti kushtetueshmërisë, pytja jote ke shkelja shkelësit e kushtetutës, intervjisa e ti e maherëshme, kur thëtë që kriminelli është kriminelle, shkelësit e kushtetutës superkriminell, ta shë mas parin boni për shtypje që relativizaj atë punë që pas ka dalem aspekti kohorë. Jo. Po. Jo, ka rëndësi për çka e ki shkelë. Po mirë, mirë, dëgjoj se po vazhdojnë, po thon po. Mirë, po veç aspekti kohorës më ndryshon deklaratat e kryeministrit. Është kryeministri jam, është edhe kryeministri yt. Është i juti. Edhe i juti. Kështu. Është edhe i juti me 50.1%. Faleminderit. Po do unë takoj këtë kardinalin këni. Po mirë, po e ki. Okej. I juti kuft.
rregullimi. Po, mënyrë do më përlo. Se, po, ku e pote Luan, se bëj Luan më shumë aty, mos. Ku e muta shumë. Ja, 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 mos e akuzoj. Domethën, domethën, me neve Luan me kryeministrin Çin, që na, domethën, ose pul. Pa çka ty të shih pak. Gjithë skinxhi. E domethën, me pyetje dërgu. Aspekti ku urtha me rastin se unë do të çat ditën ditë përpara Piburgut, do i kemë thonë se pak jam ku nervoz. Mirë po, e potencoj një punë tjetër. Tha, me gjithat, marveshja, kur kë ka protestu të mënë këndër marveshjive 2013, që i përmeni këtë 2013-2015, dhe insistej që ato jenë antikushtetuse dhe krem. Mirë po, edhe është kremi, të mënë, shkeli rronë në kushtetutës, problemi është që në marveshjën që këtë po e pranën, edhe ka pranu se ka nëshkru, se s'ka doshtë, pusi që me nëshkru, këtë në pikën 10 pajtuat me implementu këtë dy marveshje. Dhe mënë vetë vetën, peshtin në rolin e pro-kriminalit që kështë kushtetutës, nëse është ashtu, se vetë po e thotë. Në më thonë, nuk mundet me thonë që është 2013-2015 krim, edhe një kësisht me thonë që unë implementej. Bilja kanë shtu edhe dhe si duket një pjesë e kanë zbukuru halakët. Pjesë do e shuim se qka do të të statuti përfundimisht. I kësoj, edhe këtu gjithë intervjista dhe gjithë diskursi Albin Kurtit është semantike. Monohet me fjallor, me i lujtë. Në më nuk është dhe etnicë, po është vetë menagjim, vetë menagjimi nuk është kështu, është ashtu. Esenca është aty, që ajo është dhe etnicë edhe i kofë për hajrati edhe neve, edhe s'ka që ka mënuhet me zbukuru, po kështu vazhdojnë me gjitha tjera. Do të thotë, ligjit thotë është i mirë kjo që gjykata kushtetuese që erdhoi të ministrës. Ministri është në rregull, ligji është në rregull, gjykata kushtetuese fajtore. Ministra e njëjtë, e cila e sfidon sistemin juridik, ministra drejtësisë, thotë do të bëj tash një ligj tjetër. Ajo i ka dhe dy ligje tjera, edhe s'po ku një ligj tjetër, më falë, në proces gjykatë kushtetuese, që mund të rëzohet edhe ai, edhe me këto merë fund reforma juridike e qeverisë Kurti. A parola ka qenë punë dhe drejtësi. Në mund drejtësia, s'po ku shtu si shështë, asë një reform përveç një tentimi jashtëzakonisht brutal të kapjes sistemit juridik, nuk ka ndodhë. S'po një atraktiv sa Kurti? Po, naturisht. Edhe do të tëtë të punësimi, tha, 40.000 venet punës, me të vërtet është du në më apit njëri. Pse? Ku jenë ato 40.000 venet punës? Legalizim. Një prit. Legalizim. A, prit. Ti ka legalizu venet punës. Edhe një prit se tjetër samë është, se din të shumë jeshka është qëkajnë ato. Ato e nërë në kodë të pandemis me që atë ndimat që kanë registru njështë edhe familjare, se anë mi morë ka një qenë orë dhe më qenë prapi jekin. Nuk është ajo, po dhe me qenë, edhe me qenë që në hopë venet Çdo qeverisë edhe çdo vit e thonë. Do të thonë nuk ti, ato mund të thonë edhe nëse vjen hap. Po s'ka lidhë hapa me vetë punën se ekonomia po çon. Ti shoku Ermali pyete për raportin e Transparency International, që fusnota thot këto ato. Ai thot ju kena shpërndar parë, nuk është vërtet se kena shpërndar. Lehunat. Ja tha po e lezëm me shpërndarën. Do të thonë shpërndarja e parëve në sistem social nuk është shpërndarja e parëve për cilën flet raporti. Raporti flet për investime kapitale si ka bërë qeveria. Dhe për këtë arsye është ka ma pak korupcion të raportum, në anën tjetër është të raporti se departmentit, shumë qartë e thëtë që ka, edhe këtu prapë fillon kjo zëti Kurti me lujt me... Tiso zyrtarë. Be, po, me lujt me fjallë, thëtë në raportit dhe maheshme që e kumë shënu, thëtë shumë zyrtarë. Tash diso. Tash për dhëtë diso. Edhe tash përshka kësaj, raporti shumë maj mirë për se që ka qenë maherët. Në mëdhonë, Albin Kurti po e lu në një gjuhtarë, një lingvist, e cilë po mundohet, në mëdhonë, krejt këtu dy vjetë kota me i nxëros ndryshe. Më nuk është fatkeqësi që nuk e sheh çka do bëj. Mirë po, edhe si intervisti dopt, nuk është ka lidhje këy me Albin Kurtin e mëhershëm, sepse ka vështirë të është tjera kpuca tash. Edhe natyrisht Ermal me gjithatë të ti nuk e pa ngut pak. Ë? Nuk e la pa ngut pak në rregull. Zgatja dorë po, se bolla ka ngut zë vëllai. Në rregull do ti. Po jo, ja pranoj atë. Unë jam pranon sot xheloz, do të bëni xheloz të pranon. Hashimi se ka ngut çështë kurr, as Ramushi, çu ka ngut Albinin kë. Jo, ata 20 vjet ka ngut si ka ngut. Ata si ka ngut. Po 20 vjet që rrisi nuk i ka ngut kë. E ka pas bërë. Kështu që me përfundu. Me përfundu jo, ja pranova ti dikon pas. Moi kret. Moi kret. Me fjalë tjera, intervista sigurisht interesante, po zoti Kurti dështim total dhe me të vërtit, për shumë pikat, disa pikat skandalës. Kryeministri me folë me këtë gju, në reacion me kushtetuset, edhe me thonë që dë shkilet kushtetutës jenë të akseptushme, dë si janë, dhe më kërë jemë unë në pyjtje që viri jemë në bënë, kërë jemë tjerë të krimë, adin kështë vazhdimësia e mentalitetit edhe mendësisë të Albin Kurtit, që kështë ka bënë është në regullë, kërë shkej ligjin, do të me akseptu.
Të shohim, interesant do të jetë natyrisht të shohim edhe kjo që po konportuohet sa të që ndoshta edhe presidenti ka probleme me aspektin kushtetues, të shohim se ku po na çon kjo çosje e qeverisë ndaj kushtetues edhe kushtetuesës. Faleminderit. U shkolej. Bazuar në ato çfarë deklaroi Kurti. Po flas pikërisht te pjesa e dialogut te qeverisja, por edhe tek zhvillimet e fundit që kanë të bëjnë me Këshillin Prokurorial të Kosovës, edhe tek rasti Martin Berishaj, që sot nuk po dëshironi ta zënë në gojë. Jo, Martin Berisha e lidhi me një farë lufte speciale të Serbisë diçka, domethënë. Edhe është mas leti jo për Kurtin, po edhe për pararsit e ti që kur u balafaqëshin me plot kësi qështje të ndishme, probleme, përmanëshin Serbinë si një farfajtori kujdestarë, dhe përse lidhje s'kishë Serbia në ato qështjet për cilat diskutoshin. Një sojve proj... Po vjetë, janë anëshin Serbia, për jështin me folë shumë. Serbia për nështin me folë, ose erë dhe Rusia, për jo pagun Rusia. Erman, do më thonë, jënë mudok të shumë nervoz, jashtëzakonisht nervoz, zoti Kurti, shumë i frustrum, sidomos në pjesën më të madhe të intervistës prej fillimit e deri më shumë se gjysa ke jashtëzakonisht nervoz, edhe më atë logjikën, su më thonë, së më i bën mu këto pytje, që shumë i bën mu këto pytje, ashtu të krejke përshtypja në njërën qysh u përgjegjke, në njërën qysh reflektojke e kështu më radhë. Natyrisht, se nuk kam pritë që të thotë diçka tjetër saj për këtë çështjes dialogut edhe asaj videos, plot videove tjera pej 2010-s, në ato momente më nëjësha, thajësha me siguri për më ndonë qërë se pas këm fshin këtë video hala, dhe më thonë me mujtë me hek ato që e kam post pej arkives, se arkiva vazhdanë me qenë armiku më i madhë i zotit Kurti, dhe më thonë. Saj për këtë marveshjes, në fakt, ato që kuptova prej kryministrit është e mirë se kam nënshkru unë, po mëndoj për e parafrazojnë kuptimin ose që kuptova unë, por po tesha në... E barazoj me 100.000 qytetarë. Po tesha ma here, do të kritikoja këtë marveshe që e kam nënshkru. Do më thonë është shumë interesant që ishe dha shpjegimin që i bike se, pak të nuk shtu kuptova, unë e kam nënshkru me gjitha të një marveshje që jom dëtëru me nënshkru, pavarësisht se në një situat tjetër ma komodën nuk e kisha pranu ose e kisha kritiku që ishë bojmë na gjithë ditë ose që ishë bojmë një pjesë e madhe e gazetarëve, opinionistëve edhe një pjesë e opozitës. Sa për këtë pjesës qeverisjes pastaj, në fakt, na jetojmë Kosovë dhe paka shumë se cili edhe se cila e dim se sona është përmirësu jeta këto dy vitet e fundit, i kem parasysh edhe pandemin, edhe luftën në Ukrajin, edhe problemet saj përket, problemet globale, dhe më thonë që kanë afektu, por në anën tjetër, shpjegime që i dha kryeministri, shifra që ajo është një farë, njështëri mbajtjes mangëtën e shifrave, datave, numrave, dhe më thonë të kalë me këto, me 23 shkurt, nora 11.53 në salën e nanën e... Me njërë pëmbe. ...kudjurën e të djatë e tjera tjera, por ato që i tha i shpjegoj Astriti, dhe më thonë, naturishtë ti kime pas, kime grumullu parës e si ki investu kërkon, dhe më thonë, nëse ti dele kreno është u posë, unë kom grumullu pare, shumë është në regull, po nuk i ki investu kërkon, dhe se për e shohim tash nuk po thëmë investu veç një infrastrukturë, se tash paka shumë njerës të shohin infrastrukturën si një farmaci të një farë suksesi i qeverisë, tu mos po në është ta afektim, që afektohen prej raportet tjera. Jo, ura së ardroni 12 metra, është okej, e kom përmenda së të tjetë, dinë, është okej ajo. Kanë gjerë meritat. Tash, nëse flasim për ato suksesi që i përmenda këtë zoti Kurti, sa i përket në mjedhës të atimim nga administratat atimore, doganat e tjera tjera, realisht ajo është punë në këtë institucionet dhe shumë mirë që kanë arrit me mbledhë sa ma shumë tatime dhe mishti në sistem, gjitha ta që nuk kanë pagu tatime, dhe pse ka shumë pun të madhe me bonë këtë drejtim. Unë jëmë për absolutisht që ligjim u zbatua dhe saj për këtë qështjes e tatimeve edhe gjitha qështjeve tjera. Por, nëse zoti Kurti që shë ka përsëri disa herëm të rëgonë se ose fjalin e parë për ma të rëgu suksesin
ose punën që ka bërë gjatë 2 vjetëve me përmend numrin e vendimeve që janë marrë në qeveri 1700 se di diçka çështo, thosh me rëndësi, përbes është problematike. Qeveria e ka atë punë tek e fundit. Mledhe çdo javë ose 2 herë në javë, 3 herë në javë, thosh me rëndësi ndoshta çdo ditë me marrë vendime për diçka. Çështja është çysh kanë më përkthy këto vendime në praktik, domethënë sa këto vendime janë dobishme për ose çysh qytetari i rëndomt në jetën e përditshme. Ka me i po benefitet që kanë marrë prej këtyre vendimeve. Nëse normal, zoti Kurti vazhdon edhe të kolegë tonë edhe tu njëjtën mënyrë që shme thonë për bes është problem, se veç ka me shumë fishu që të mos thonjen asgjë ose përpjekjen për më arsyetu diçka, sidomos të puna e dialogu të marrëveshjeve të tjera tjera, të cilën gjithë ne në fakt për intervistës sot më po edhe sa herë kemi diskutuar deri tash, e kemi pasur thjesht është të pamundshëm me arsyetu ose del jashtëzakonisht jo serioz nëse provon me arsyetu diçka për cilën para disa vitesh i thonë se është e keqe, tash është e mirë. Unë nuk besoj që nuk i besoj asaj filozofisë, po e quaj kështu që e përmendi edhe sonë zoti Kurti se nuk e kam ndryu qëllimet, po e kam ndryu strategjinë e tjera e tjera. Fakt, qytetari unë në këtë rast e kam dëgjuar zotin Kurti duke thonë nuk e bëj këto, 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 dhe tash po e shoh tu i bëhet njëta gjona, për cila dikur ka thonë nuk i bëj. Është kaq e thjesht. Kot ose zoti Kurti ose kushdo qoftë tjetër në pozitën e tij, ata që kanë qenë të kaluar një përpjek pastaj me arsyetu, me zbukuru e tjera të tjera, po faktet janë fakte dhe nuk i qysh me qetërsu. Po shet tash, domethënë një gjë që të bjen sy në këtë intervist, e jo vetëm në këtë intervist, po në këtë mbase mas shumë të mëse që është një kohë gjatë kur kryeministri nuk ka pas intervista balafasimit të tësha. Në më thonë, në intervistat e ralla që i ka pas në të televizion e kanë qenë kohë gjakshtu intervista të lehta të quja shtu. Në më thonë, intervista në të... Po e vjërësën të fështirë që ta. Po këtu ka pas balafasim. Jo, se besoj. Unë që ashtu e kom pa. Okej. Është lem. Spaj lem. Më që po... Po të vlerësoj, da po vlerësoj. Po lëjë, me lëjë. Po shtu kushtu. Lëzaj pak më drejtë të drejtë. E dhe... Erba shumë i mirë kështë. Dhe do me thonë për shihët që edhe për shkak të situatës dhe vendimeve që i ka marrë, për cilën folën, do me thonë, edhe Astriti, edhe Dardani dhe Imeri, po edhe për shkak të karakterit ti si politikan, kjo nuk di më gjithë. Do me thonë, Kurti nuk është qartë aze debatues politik i afirmacionit, po është debatues politik i kundërshtimit. Dhe në kundërshtim është, si me thonë, ndryshë, është tjera regula vlerë aty. Ja, la shotë dhe mali, kundërshtu vetën. Po, po së më i kjasa tome, po bilej në herja nisi, adhe i përqejke. Se do me thonë se në kundërshtim është ma letë me bu. Në kundërshtim jo do më zdoshmërësht ki nevoj me qenë konsistent. Në kundërshtim jo do më zdoshmërësht ki nevoj me qenë i sakt dhe i vërtet. Në kështu që është ma letë, e kundërshton tjetërin. Në afirmacion, dush me u kujdes fort që ka po thuhu, sepse je ka fletë për punë të tua, që i ke bo, se që kemi bo. Se cila fjale jo, që është një lojë zëtimi. E tash Kurti nuk pëdin me u zëtu, sepse së pëdin që ka mundet me bo, që ka me bo në darmë. E asë pëdin me spjegu fort mirë që ka bo në kalume, sepse si që ta asri nuk është që ka bo shumë. Tash është problem për shambull ti me livdu, diçka që se egzistan. Shumë aljetu me kundështu një pozicion tjetërit, sepse e kundështon për një pozicionit që se egziston, po kërkush nuk ta vrejnë. Dhe në këtë drejtim për shoqë që ta do me thonë sikletin e kryeministrit. Sikletin dytë është natyrisht aty pajtuna pjesësisht me Astritin, sikletin dytë është që ata zi përdin që veçanërisht në raport me dialogën me Serbin, kjo tash është i dorëzum. Dhe s'po thonë që kjo është keq, asë raport me Kosovën, asë raport me rolin që e ka se kryeministër, po po thonë që kjo është i dorëzum nga modeli politikani që kjo e ka prezentu vetën, e atë cilën kjo ka shpresu që ka me ndjek, ose që ka pas dëshirë me ndjek. Sëpse Kurti, dorën zemër, edhe sot në një farë mënyre, e thaktu në intervist që në fakt nuk është mo vetëm që i ka ndryshu qëndrimit për qështit caktuar, e gati se përse cilin qështje. Po tash Kurti e ka ndryshu edhe qëndrimin për vetën si politikan. Tash përshamon nuk po thot që unë jam dita krahas natës, që shë ka bu krahasimin për para. Tash po thot që unë jam pak ma i mirë se këta tjertë. A më këtu jenë në regjistrin e njëtë të politikanve tjerë. Tash kryeministrat e skaluar, asë njëtë s'kanë qenë njëtë. Do kanë qenë pak matë mirë në dosenet, do tjerë kanë qenë pak matë mirë në dosenet tjera, dhe se cili për të një i ka dhëtë mirë, do të këshia. Dhe tash Kurti sëd, veçanërisht, e shtini vetën në këtë regjistrat të politikanve. Relacionin e vlerave, pozitive dhe gjithë dikunat. Shumë zyrtarë për pare janë kontë korruptun, tash janë disa. Tash janë pak ma i mirë, po dhe veç nuk jetë cilësisht ma i mirë. Qasë jeshtë edhe mund t'jesh.
që kjo është domethënë që ky dallim i thelbësor që evrejt sot edhe në raport me marrëveshjen me Serbinë, po edhe në raport me qeverisjen e vendos që Kurti mund nuk është kryeministri i shpresës. Edhe çka është hala më keq, ky as vetën s'është mos kryeministri i shpresës. Domethënë as nuk e portretizon vetën në pjesë të intervistës. Tala këtë përshtypje visar që këtë intervista është ashtu. Këtë intervista është ashtu. Sepse Kurti, do me thonë, nuk tregoj fare për asni aspekt transformativ dhe vizionar që e ka për Kosovë. Do me thonë, kretë që ka në tregoj është që këtë po mundohet një farë mënyre, me qeveris pak ma mirë, diku pe arin, diku ka qenë koha shkurt, diku s'ka mujt, e diku mbas edhe dhe dërzu. E tash, këto shifra që i përmendi për shambull për zhvillimin ekonomik e kështu me rall, unë mendoj që përveç që nuk janë të vërteta, janë nga pak edhe naive edhe me portretizu kështu zhvillimin ekonomik. Pra janë mos kuptimi thellë i ekonomisë edhe realitetit ekonomik. Dhe këto nuk është se din Kurti. Kurti po don tash në publik me paraqit një diçka që edhe ai e din që nuk është ashtu. Sepse për shembull nëse kështu strukturën e ekonomisë, edhe në raport me deficitin tregtar, edhe në raport me ato se ku dhe çka është investuar gjatë këtyre viteve sa ka qeverisaj në Kosovë, nuk është që ka ndryshuar shumë. Për shembull, e kam dëgjuar sonte nuk e përmendi, por ka përmendur shpesh kryeministri rritjen e investimeve të huaja direkte, pa ai nuk tregon për shembull. Jo, investimet e huaja direkte shumica janë në patundëshmëri. Patundëshmëri, që është njëse ka qenë përpara prej diasporës. Që është njëse ka qenë përpara. Si vetëm financiar me vlerësu që parët që vinë prej jashtë do blejnë banesa, investimi i ujit. E njëjta gjë ka qenë edhe përpara. Tash vëllimi mund të jetë më i lartë sepse siç e përmendi Astriti, çmimet janë më të larta. Nëse për shembull përpara janë bleku ta dijon 100 banesa në Prishtinë dhe në për qytete të tjera të Kosovës, ato kanë kushtu, hajde që e marrni shifrën 100 milion. Sot çato kushtojnë 200 milion. Dhe investimet e huaja direkte janë 200 milion. Po as nuk arrit numri banesave që janë ble, krahasuar me vitet e kaluara, e as nuk ka ndryshim rëndësor në zhvillimin ekonomik, sepse e njëjtë avaz vazhdon. Ose për shembull çan boni përshtypje përmendni një fjalë shumë interesant. Tha përpara ka qenë shteti pronarëve, tha tash është shtet i taksa paguës. Oh. Dhe çysh arsye të këto, se bashkë më interesoj kemë me kuptuar cilë dallimi. Tha sepse tash njerëzit po besojnë më shumë, po paguajnë tatime më shumë dhe po mbledhin më shumë tatime. Ku po mbledh tatimin kryeministër? Sepse ku e mbledh tatimin kryeministër? Sepse e veç po e hek pjesën ku tha që nuk ka më korrupsion. Nuk ka më korrupsion për çfarë po paguajnë më shumë. Dakor, ku i mbledhin ata tatimet? Domethënë shteti i Kosovës, cilën e ka burimin më të madh të tatimeve. Është tatimin në vlerë të shtuar. Kush e paguon tatimin në vlerë të shtuar? Konsumatori i fundit. Pra kush po paguon më shumë tatime? Çata qytetarët. Shtetit të cilëve është. Pra atyre piu bëhen produktet më shtrejt edhe për shkak të tatimit në vlerë të shtuar, të cilën e paguon. Ja, pra do të thonë kjo nuk është në dobi të qytetarëve. Edhe qytetarët nuk po shohin kur farë dobi e piksoj, se ju kanë shtrejtuar çmimet, edhe domethënë atyre që po mbledhin më shumë tatime. Tash çysh robot që ky shtet për shembull i ndryshëm për atit kaluaj, i cili po ashtu pjesë më të madhe tatimit e kam lënë në TV. Do të thënë gjithë. Do të thonë se kjo është e vazhdueshme. Dhe i cili gjatë tër kohës ka treguar rritje të performancës mbi dhe tatimeve. Edhe atë ka gjatë tër kohës ka qenë në gritje në luftën kundër informalitetit. Pra, aty si më thon, ajo ka proces që shkuti u ngrit. Edhe në rritje të buxhetit. Por si u ka nxerrë, sa ka nxerrë. Secili buxhet i Republikës së Kosovës është për 1% më lart se i vitit kaluar. Dhe aty s'ka kur gjë të rejtë, dhe më thonë asë me Kurtin tash, për kundë ndryshimet në rrethonat e tregut. Tjetra gjë që më dokje interesant që e tha, pra për ekonomin, dhe më thonë që i përmendi këtu, natyresht këtu transferet që i bënë ashtu me rallë, mirë po Kurtin nuk përjet përmendi edhe një gjë, që shumica e transfereve që i ka shtu për sistema sociale, nuk jenë të mirë menduara dhe nuk jenë të planifikuara në mënyrë të afatgjatë. Ma shumë janë reagime ka shi krizave me cilat për përbalme. Ta shkurthuti për shambull që une për reagojnë daj krizës së inflacionit, mire ketë s'po hia, nej, do me thoti dush me përmend që ata tjes kanë reagu, pëse s'kan pasi si kriza, do me thonë, që ka mujtë me reagu për shambull para 5 vjetën e krizë dhe inflacionit që s'ka egzistu. Ta shkëto janë, a janë të reagime ndaj krizës, apo këto kanë me pas afatgjatsi. Dhe nëse kanë me pas afatgjatsi, që janë planifiku me qëto? Cili është plani për shambull, me cilin ti mu ma dëshmonë si qeveri, që pare që për i barë prej bugjetit të Republikës, po shë një strohën mirë të qytetarë për me përmisu jetën që atyre që kanë nevojës, po thëmë më dhe mu. Po kujna je ka jep, a je ka jep përmisu një jetë. Pastaj, 340.000 tha marin shtesa për fmi, po. Dhe më thonë, sa janë shtesa për fmi, 10 euro. Dhe më thonë, për një fmi të vogël, vetëm mi able, si me thonë, produktet e domës dëshme për jetë. Sa kushtojnë?
se cili për tërë kushton më shumë se atë ran mujt. Një paketë pampers. Do të thonë se çfarë bëjmë politika këtu dhe këtu kurti. Una po morë çështë di. Dhe këtu kurti një paketë pampers kushton më shumë. Normal. Sa do të kur doin kur doin me udok. Vet vendosja me gjithë Pelena, na qesim edhe Pelena. Kur morra lira do të. Kur doin, po pse ka edhe Pelena. Kur doin me udok, do të thonë kur do me tinglu rritja e madhe, ta përmend shifrën që është më xhepsja. 340 fëmijë. 340.000 fëmijë. 340.000 fëmijë. Po, do të thonë shifër e madhe. Do ti thuaj, atë, e nuk kallëzon që i pyet ka dhe tërë. Mund kujtohet për shembull për para, sepse ti tash ka qenë kryeministër, kur e patëm bënë rritje të pensioneve 12%. Edhe pa dalë kryeministri thosim se ka ofsha ka qenë në qeverinë ne ose dy. Do tha rritje të pensioneve 12%. 12% ishte 5 euro, po më thonë ja ku mrit 5 euro do ke palidhje. 14 euro, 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 14
vlerëse. Lira parave është në relative me s'ka blenë të trek me tokë. Atë për shkak më ia pazon diku në 10 euro ndim para 10 vjetësh ku ndim kjo është serioze. Çitash sot kurrë. Çitash sot kurrë. Pavel, tash, tash ti mundesh me thonë që un pi hapi 10 euro, po dhe çato 10 euro nuk kanë vlerë më. Kallëzot e ça blen me çato 10 euro. Kur gjej. Në fakt me automatizëm është dash mushtuaj. Po natyrisht. Për shkak të inflacionit. Po. Edhe për çka pi hap, se çka është ideja është një stripe, për çka pi hap për familjes A. Pi hap 20 euro për me rrit fëmijët apo. Sa fëmijë ka dhe sa i dalin për me rrit çata fëmijë. Ai e ka më mësuar çata për ndryshe është pore e gjujtën në bërllap. Dhe e fundit, fal. Atje na me sonë. E pash ministrin Murati që kishte thonë që është sukses i madh që kemi arritur me zvoglu deficitin buxhetor. Do më thonë një ministri i financave, sado konservativ dhe i djathtë, që trekoset me ulje të deficitit tregtar në kohën e inflacionit eklapant, është ja i padijshëm në ekonomi, ja është kogja ministër i dobët dhe i dëmshëm. Po s'ka ulje deficitit në mallra? Jo, buxhetor, buxhetor. Okay. Buxhetor. Do më thonë që ato që i marrim me ato që i shpenzojmë, që i bjen na po marrim ma shumë, po shpenzojmë ma pak kur kemi shumë ma shumë nevojë. Banka Botërore në vitin e kaluar, në raportin për 3 tremujor të parë, ngadalësimin ekonomik në Kosovë i atribon pjesës dytë, domethënë 6 mujorit të dytë, drejt për së drejti mungesës së investimeve kapitale. Drejt për së drejti për shkak të qesorit në rrugë. Apo ju, ta kanë dashur në gjysë anekdote. Jo. Me çdo parë që vim diell kurti, verës, u kam pas tanu këta lider të opozitor, dishin çfarë do me bë me parës, edhe ishin kam lidh parës, çka bën me to? Ju ka pas hituta, si kur ti ja shkep kaq fetore ka 300 euro 3 muaj. Aja sa të parës i shkepi. Do vë asë të tonë se ajo jap ato po. Atë u ka pas tut, ja? Sa i ka dhon për rrymë ditë. Jo parët, po çka këto janë çeso. Për shkrimi u. Për shkak të mirë parë shkep fetore. Do vë ka fetore se ajo shkepi. Vishë ka i rrunç atë. Po ne mendoj çka do të diskutojmë. Sa parë që na blen na rrymë. Vitot e pa transmetuara në intervistën e Albin Kurtit. Strategjia energjetike supermend që sa kristan hallo. Energjia elektrike me sa parë me të mia. Jo mendoj. Vishë ka jam të mia. Po ne shmi tregu cilat video nuk e kanë alçu Albin Kurtit. Po pse mi tregu popullit? Jo kush pse ti Mos tani thoj, po pse lajm kjo çasi ke lshu? Jo, ideja është çasi ku lshu për shkak të kohës së limituar në transmetim. Pra, video Albin Kurti tha që Serbia ka një de facto Kosovën. E un këto e kam një edhe më herët, video 2. Ja, se për mëna. Ja, video, po, unë thash, video që si kena transmitu, video 2. Fakt, Serbia de facto dhe që ka një orë Kosovën si shtetë, por pritet durim, përkushtim, pritet edhe ko, duhet pritur që ta një edhe de jure. Êshtë pashmëngshme njohje Kosovës si shtetë nga Serbia, dhe autoritetet e Beogradit janë shumë të vetëdijshme për këtë fakt. Për që janë putë këtë në politikë, si Albin Kurti, ashtë i më thosë që të s'kom po. Qëshyrë, dhe më thonë një në gjashëm Albin Kurti... Dhe gjëmë, edhe një intervista që shtu, ose u bëjke nervëz, ose s'u përgjithke, ose qërke me të përgjithke, tipik, dhe më thonë, qëtëtorët e Kosovës e kanë votu me zhjetë një politikan 3, një këminisë 3, e kanë morë një Hashim 3. Albin Thoqi. Albin Thoqi. Mjak put, kryt, kurse kësha besu. Kurse e kësha besu. Shkoj me vidon tjetër të cilën do dëshiroja sonte, po të kisha kohë t'ja transmitoja Albin Kurtit vidon nëmër 3 në momentin kur flisnim për çmime. Vidon nëmër 3. Të vëshëja bëhë zero për gjërat elementare ushqimore,
dhe buka me lëvizjen vetëvendosjen qeverisje nga 36 cent, që është mesatarja çmimeve për muajin shkurt vitit 2014, bëhet 31 cent. Sheqeri nga 72 cent kilogrami bëhet 62 cent. Qumshti nga 91 cent mesatarisht bëhet në 78 cent. Vaji nga 1,23 cent bëhet 1,06 cent, sepse ne duam që nevojave elementare t'ua heqim të vëshën dhe t'i lirojmë, ndërkaq luksi... Çmimet që i ka premtuar zotri Kurti. Po se e kam dukur se na tjetër situatë. Na ka pas sa ka tu me e gore e diro, ma, mas të vidje dolim debati do, më shashu. Edhe i herë, edhe i herë. Edhe ti po se qëto se bëndë njërzia që t'ka sakatu. E dënoj shumë mungis. Mas të njëve të këtë ekuacion. Jo, dhe po, vishë, ideja është... Se unë mas pari nuk e kuptoj që është një kryeminister, ose një kryetar opozitës e tjera tjera, nuk ka guxim me diskutu me opinionist në studio. Së kuptoj. Nuk e kuptoj lo, unë nuk mundam u pajtu, unë nuk kemi armeq. Jemi kritik, jemi, kemi ato vërejtje tona, por nuk muna me kuptu Albin Kurtin, pse don intervjist një me një me kolegë ton që kanë emisionin, këtë rast me Ermalin e me tjertë në vazhdim. Nesër më Adriatikur. Nuk do diskuton me njerës që mundën me pas mendime tjera. Nuk e kuptoj po ashtu, ata që sinuajnë marën për shtetë, për shamën Lumir Abdigjiku, që ka sinuajnë me intervjist një me një, unë këtë se kuptoj, sinqerisht. Dhe më thonë, unë mendoj që duhet, edhe absolutisht, po diskutim heq, me diskutu me njerës që nuk mendojnë si kur ti, do më zëshmërish, pëse duhet ti me diskutu me dikon që mendojnë si kur ti, ku është debati, ku është logjika, pëse që nuk janë këto shajat njerës për ata që synojnë marën për shtet, aq më pak për kryeministrin që është në për shtet. Bile e merë, me bo me këshirë, allol, i dalju më miq, me bo më në këshirë kështu, i dalju më miq se ata që i kanë ngatë. Po, oke, ajo është, zdiskutohet, se vazhdimisht kanë ndodhë. Jo, vazhdimisht kanë ndodhë kështu, po, vazhdimisht kanë ndodhë. Jo, në kontekste atyme që i gjërave që i themi, se jo kështu personale. Për te asoj, na jemi të marë, sonte me ato që e tha kryeministri, për shambull të pjesa e vetë menagjimi që ishte debati, pytja prej josh, vazhdon me insistu që nuk përmendën komunat, për përmendët komuniteti sërb. Prap, unë nuk e kuptoj, qysh për rika kjo vetë menagjimi i varën dikun, kush ka me zbatu këtën praktik, nësësion komunat, kush e zbaton këtë, cili mekanizëm? Qysh mundet mu vetë menagju komuniteti, në përmjet kuj, në përmjet komunat, apo? Po, qaj organi i ri është ma rëzik se sa komunat. Jo, okej, okej, po Në nevojitet së qarim, edhe të pjesa tjetër, kure përmenda deklaratën për të personat e po gjetun, në fakt ajo nuk është obligim vetëm e një palë, është obligim i dy palëve, nuk është në marveshje... Ministre e tha të dyja palë. Jo, jo, okej dhe, po... Këtu nuk bërmi i një. Jo, dëgjom, shka po du më thonë, mësë ungot. Mësë ungot, na e kemi obligim parësorë si Kosovë me njësë themelimin e këti mekanizmit vetë menagjus, apo... Cilën obligime ka Serbia, nuk është kontraksojt pa gjithënit, përshka kësa ajo është, nuk është bërra spesha, ajo është dyne përbashkë, që është më thonë. Do më thonë, cilë është veprimi i Serbis që duhet me njësë njëtë në kohë, ose me bon njëtë në kohë, kur na kemi me njësë asociacionin përshuj, vetë menagjimin, cilë është? Nuk mërën përgjigje, nuk është deklaratat pa gjithën, ajo është dy palve. Nëse kjo procesi vjetër për 2005. Në rregull dhe po, okej, hajde tash, po supozojnë që po finalizdoj ka me një deklaratë e tjera, tjera, absolutisht... Ajo deklarata pashtu ka me shprej interesimin dhe bashkëpunimin e palve për kërqërë që nuk e si problemin e... Pikrisht! Halo kanë më gjithë. Po pikrisht! Halo kanë më gjithë. Po kjo është një zotë të miri. Deklarata në shkru me që sa e soherë. Në mund nuk është këtë temeri hishë. Po vlut në shqitë kësit tim tri, po nuk është. Shtu nuk e kuptojmë në tash, përshak se përmenë një atë shkelqimin në të ardhmen, do më thonë tha që ka potencial, mirë po mund të shkelqejnë në të ardhmen, shpresoj që mundet me shkelqyjnë të mirë të Kosovës, si më thonë, se shkelqimin tash. Po dhe, unë uroj që t'jem gabim, sinqeresht, se mos kryot përshtypja, sikur
gjithë në aktuos shumica prej nesh, me idejnë qysh po e kritikojmë, ose qysh po përpichëm fakt me nëzjetën pa disa qështje që na mënojmë që i përmbanë marresha, që nuk janë të mira për Kosovën, si kur a priori po dojmë për më themelu diçka e keqe për Kosovën. Faktin kjo është logjika e gjithane militantave të pushtetit. Po, kvaliteti... Thusi na kemë shku me jetu na i Grenland ose diku krejtë të sjetojmë këto. Thusi na po janë dryshu kë... Thusi na po janë dryshu të keqen vetës. Sinonime me gjithë. Mirë. Dryshon kur gjënë përmbojtje. Sinonimin për mund nuk lunë rol, nuk qënë peshë, edhe pse e karën si në vetë. E ka rëndësinë vetë, edhe si na quhet vetë menaxhim, pajtona, quhet vetë administrim, quhet vetë qeverisje, por në anën tjetër për mua është e rëndësishme përmbajtja, çysh ka me u përkthyer në praktikë kjo që e kanë shkruar kryeministri ose u pajtu. Po ashtu e kemi për mendimin tim është një paradoks këtu. Në paraqitjet e kurtit jo sonte, po paraqitjet të përgjithësi. Për shembull ky Ellen Kuvend edhe për një kohë gjatë ka thonë se ky tekst i marrëveshjes hala pa u miratuar në Bruksel, kështu që është merr ose lërë. Dhe më thonë është një tekst i cilin të dy palme ju ka dhonë dhe ka thonë që kjo është nuk ndryshon pik. Tash, merës e lere, ti ja bënd dikujna kur aj që do të me e pranu dokumentin ose e vendimin ose kështu me rovë, nuk e shesit mirë për vetën, edhe në farë mënyrë të dosh nga pak si me zërë. Nëse dokumenti është i mirë për Kosovën që shpëthot Kurti, pse o dosh me bo merës e lere? Pse o dosh kryeministrin tonë? Me shti me zërë, me pranu një marveshqe e cila pas ka elementet mira për Kosovën. A nuk i ka po kjo ato? Apo nuk i ka dosht mirë në Kosovës? Dhe më thonë, ja është me rësëllere si dokument, ja është i mirë si dokument, e në qoftë i mirë si dokument, dhe është me pranu me njëherë. Si ta kam prunë të avalitin, me thonë, one pajtona me qëtës që nga i mirë për Kosovën. Dhe më thonë, tash Kurti, me që e ka ndryshu qëndrimin ka shri marveshës, tash po mundohet disi me fjallë, me emshef këtë transicionin e vetë, e unë këtu pajtona me Astrid në pospëti kush, e tha që mas pare, mënyra që shpe bënë këtë ashtë i keqë, dhe dyta, insistimi i kryeministrit, që me thonë që nuk kom ndru, kur qartë azi përshihet që ka ndru, dhe pra po them ndryshimi nuk është i keqë, do mësë dëshmërisht. Për mu është edhe i qudeqëm, edhe ka pak shqetsus. A ti pëse është shqetsus? Sepse një kryeministr, i cili thot që, kur kom qenë kundër asociacionit, ose zajednizit që kom qytë, dhe tash kur e pranoj ato, të dyja raset e kom mirë, kjo i bjen që ka të që të bëj une e kom mirë. Apo kupton? Dhe kjo pastaj mundet në strategji, jo si ndryshim. Pastaj kjo mund mu përdor për me mshef tullifart pa bëre, edhe me thonë, jo, në mire kom se unë s'kom ndryshu. Për shambull e po me dhe në deklarime për gjukatën kushtetuse. Tha karën si pse e shkel kushtetutën. Jo, formalisht nuk karën si pse e shkel kushtetutën. Karën si veç a e shkel kushtetutën. E dyta, shkelja që është bo me ligjin për KPK-n, nuk është shkelje e vogël. Këshilli Prokurori Kosovës është kategori kushtetuese. Gjykata kushtetuese ka thonë që me qëto keni ndërhyjë në pavarësinë e pushteteve. Këtë për shkelje e vogël. Ja thash, ja thash, ja thash. Këtë që se ka qita, Lo. Jo, unë i thash... Këtë për cilë të kontuar. Po dhe, jo, ja thash. Ja thash që është kategori kushtetuese KPK-ja. Do me thonë shkelja pavarësisë e institucioneve është cënimi drejt për drejt. Edhe i integritetit institucional, edhe i demokracisë në vend. Nuk mund është i me thonë dhe nuk mi aftonë me dalë me thonë për dit në përmedja që na jemi vendi ma demokratik, nëse nëzihësh me presh përdore që thonë, duke të ndu me shketë pavarësinë e institucioneve. Kjusë është demokratikë. Kështu që une e pashë, sot kryeministri Kurti, une keme minimizu këta, me thonë në regullë, na mendojmë që kjo e ligji mirë, tash po e të ndojnë një ligjë tjetër. Qështi po mendojnë që e ligji mirë, aj që e ka shketë pavarësinë e institucioneve. Nëse që ti i thu ligji mirë, ti s'pe tishe qatë demokracia, atë e mësë në falë për demokraci. Përveç nëse demokraci është qka dhe që ti menën që është demokraci. Po që kjo është problemi që une ka me kryeministrin Kurti në paraqitjet e ti, jo në veprimet, në paraqitjet e ti. Sepse kjo insiston me binë një popull tërë që ato që kërë që a thëmune dhe që shqyqyj une gjera që ajo është e vërteta e vetë. Nuk ka rëndësi që është gjerat janë, ka rëndësi që është po thëmën ti me i këshyrë, që është menaxhimi i perceptimit. Kjo shkelje është shkelje vogël, sepse unë po them që është shkelje vogël, ato që ka bëj Isa Mustafa shkelje shumë e madhe, edhe pse ajo nuk është shkelje kushtetutës realisht. Kur të kshu shak gjykimin që ka bëj Isa Mustafa. Ajo është shkelje madhe pse se unë po them që është shkelje madhe. Ata. E kjo mendsi është shumë problematike. Edhe nuk ka vend demokraci. Edhe s'kan kërka. Edhe s'kan kërka. Edhe nëse ka shkelje Isa Mustafa është shkelje e Albulin Aziut, po. Sepse ligji nëse ka shpallë antikushtetues, pi bën që është veprim antikushtetues, në realitet nuk është. Se ti ke propozuar një ligj, nuk e ke ekzekutuar, rreth mirë s'ke shkel kushtetutën halo. Shkel flagrante, mos pëdit ministja drejtësisë, çka është pavarësia institucioneve, kjo po kam mësuar më herët. Po është e keqe, e keqe është thotë
që ministra për shkak të modeleve dhe sulmon çortas dhe hoptas në gjykatën kushtetuese, edhe mos flasim për prokurore gjykatat e tjera në Kosovë. Edhe kryeministri hala e mor aty, edhe insiston në pyeta tha ky propozim i huaj, më shkarku. Po mirë dhe, po nuk ish dash me kon propozimi i huaj, i joni as i kërkuj, ish dash me kon çndrimi i kryeministrit. Çndrimi i ministrit në vazhdimsi bën shkelje të tilla do të më largu. Unë mund kujtohet rasti i kryeministrit, më fali, ministrit Halidin Kuqi të drejtësisë, në kohën në mandatin e dytë më duket, që në një intervistë e pat kritikuar gjykatën për dënimin ndaj Sami Lushtakut. Si dënim absurd për shkak se nuk u di kush është kufoma, a ekziston kufoma, për këtë domthonë kishte pak arsye me thonë se ishte absurd dënimi. Edhe më kujtohet që atëherë u bë alarmi i madh gjithandej për shoqërinë civile, për ambasadën e Amerikës, edhe mendoj që për këtë arsye pak më vonë këta dorëheqi. Domthonë pavarësisht opinionit që mund me pas njëri, domthonë ajo është rruga e drejtë. Si nëse ne ministri i drejtësisë ishte ndur ta sfell, siç po ishte kjo sistem drejtësisë, edhe kritikat e ashpra që i kanë ndaj vendimeve të plot vendimeve të gjykatave, edhe gjykatës kushtetuese, duhet me pas konsekuencë. Nëse është ashtu si kurien që veri ki drejt me ataku sistemi juridik. Ska valon dore që për këto, po është të vërtet që ka posë gjem shumë malë. Se dore që ka dhon pas dështimit për me kriminalizu shpifje në atë kodin penal. Që nuk nënshkruj presidentja ja joga, edhe pa të ragim të malë për i komunitetit. Atër dhe pa dhon dore që. Do me thonë, janë, me gjithat, ka morë konsekvenca pro për veprimet e ti si minister, kjo zoja nuk merë. Edhe është në vazhdimësi, në më dhënë të... Edhe, do më dhënë, kolektivisht, në vetëvendosja, e jalem fajnë gjykatave, edhe këtë rasë gjykatës kushtetuese, është shumë shqetësuese kjo punë, që kriminalisti vazhdojnë kështu. Mirë, në pjesën e fundit, 15 minutat e fundit, kisha dashur nga një mendim në raport me atë që farë tha në raport, me atë që farë pritë të ndodhë javën e ardhshme, gjykimi ndaj krerëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, dhe arsyetimin se pse nuk i ka vizituar. Po mund që ndroj arsyetimi kryeministit, për shembull me logjikën se nështë ta ma shumë i kësha bo dëmë se sa do bi, ta është i... Mujtë mi bo dëmë kësh pas që? Jo, ideja është që me gjitha ta, ajo është një gjukate Kosovës, formalisht, është një gjukate Kosovës, edhe kjo i bjenë, si kur më shku mi vizitu në Burgos e në Paraburgim, edhe dikon që është më burë këtu në Kosovë. Pavarësisht që është mundu nga me idhon të është konotacion tjetër për rëndësin që kanë ata njerëz atje, për kontributin që ka dhonë luftë pas luftë e tjera tjera, po menoj që është në regull ato që e tha. Nështë ta për një men bëndëm me shku me e vizitu prej pozitës e një politikoni, kryeministi që shkoni e viziton të paraburgosin e gjukat që është votu në kuvendin e Kosovës. Pastaj saj përket asaj që i boni të falja zotit Selimi, që shme thonë, aty mënoj që u të regu pak kopratës në këto dërgimin e të falja, se vishdasht me i dërgu krejtve, kushtimir, sa i tha para prakish se qka e qysh, po në këtë ras nuk mund është ti me nda vetëm njanin prej udhëhecve të UÇK-së që është pjesë e grupit atje, vetëm se ka qenë ose vazhdojnë tjetë formalisht antari partijës tonë. Për mu është e pa, nuk është e hishme edhe është e pa drejtë. Nështë të zoti Kurti me në nështë se duhet me përshëndet veç bashkëpartiakun e ti, po unë besoj që ajë nuk mundet mundat pak të njo pej 4 shes me cilën është bashkë në aktakuz. Atje edhe kjo nuk është absolutisht e hishme. Po, pajtona, të më thonë, nuk e dit ashtë dorën zemër për shambull një vizitë e krye ministrit të ata, se kjo me gjithatë nuk jo në ata që farë do të burgosër e shabëte. Dë më thonë, kjo është një gjykatë veçanë për një qështjet veçanë që ka të bëjë edhe me historinë tonë, ka të bëjë edhe me një emocion ka gjatë lartë publikë, kështu që nuk e kësha konsideru këto si kur një vizitë që farë dëshme. Po nga perspektiva humane, njërzore, me shku një krye ministr edhe me vizitu dikon në burg, që është të mbajtë para burgim. Unë e se ledzoj si ndërhyrën procesin e drejtësisë, së është ndërhyrën procesin e drejtësisë. Ti të ke fundit po interesohë është që shion ata, po ndonë një loj solidariteti me ta që po mbahën bërg, me kauzën e tyre për cilin po mbahën bërg, edhe naturisht interesohë edhe për kushtet që i kanë bërg, sepse ajo është formalisht gjukatë Kosovës. Kjo nuk është ndërhyrën procesin e drejtësisë. Ndërhyrën procesin e drejtësisë ma shumë mund të konsiderohen deklaratat publike nga pozicioni kryeministit në këtë rast, për shembull, kur thuqë ajo ata ku s'ka kurrë të lëfën. Ose dita më e zezë formimi gjukatë. Po, se që ky është qëndrim politik nga pozicion posit i politik.
Që të gjësh kur e thojmë na. Që kjo mund konsiderohet më shumë sepse unë asmend, as kjo nuk mendoj që është, po kjo është më shumë se sa vizita më. Shau kryeministri i Shqipërisë ka qenë ka vizituar më. Nuk është juva bonë fardon. Asta e vaj hajrit mall. Kry parlamentari ka qenë. Hierarkia është më e nocë kryeministri. Ministri i infrastrukturës ka qenë. Hierarkia e shtetit. Do të thon ka shumë njerëz në Kosovë që kanë shkuar me vizitu. Tash nuk po them nuk po hy aty pse s'ka shkuar me vizitu, nuk e di pse s'ka shkuar me vizitu, po ç'ky arsyetim për mua nuk është i qëndrueshëm. A aty plotësisht pajtona me Imerin, do të thon kjo bën të fala vetëm Recep Selimit e jo edhe tjerë mendoj që është. Atë kjo është më shumë i fash shpirtëngursie kot na sikoti. Atë pavarësisht çka mendon ti si Albin personalisht për Hashim Thaçin, edhe aty nuk duhem ndërhyme ndë çka dush. Ti këtu s'po flet si Albin, po flet si kryeministri i Kosovës. Që ata janë kanë marrë në burg atje për shkak që kanë qenë pjesëtar të UÇK-s. Të cilën ti dhe krejt na themi që është bazamenti i lirisë së Kosovës. Edhe për janë bashkë në akuzë. Dhe janë bashkë në akuzë. Dhe secili prej tyre është aty për shkak që ka qenë ushtar i UÇK-s, jo për diçka tjetër. Prandaj nëse ta merr me anë se duhet më përshëndet njonin, duhet më përshëndet ton ose asnjonin. Po. Po kjo fatkeqësisht e kallëzon krejt në vendimin edhe karakterin e Kurtit se nëse pra që u tha dhe majrët, nëse është e pa drejt për mendimin tam natyrisht që është kjo gjykatë dhe kuptim të mënyrës si është organizume edhe është drejt për drejt kundër UÇK-s, atëherë është ashtu, po. E nëse këtu të i vazhdimisht bën ndërhyrje në sistem drejtësisë, pra kritikon gjykatën kushtetuese, kritikon vendimet e gjykatave rreth këtu kur ndodhin. Çka te ku ka problem se mos po mendoj ka dikush që po ndërhyj ka Albin Kurti në sistem drejtësisë atje, që natyrisht ndërhyjnë hiç. Pra vizita dhe mos vizita dihet që në domthonë e menduar e qëllimshme e kjo këto e tregon natyrisht edhe përshëndetja që e bën veç njëri te ju të tjerë, domthonë dobësi e madhe dhe tregon se si mendon ky për ta. Edhe unë nuk pajtona, edhe s'kem nevojë shumë me cenzuru vetën këtu. Albin Kurti çdo të kesi ja dën aty në tre tjerëve. Aty nuk ka kur farë dyshimi. Dhe më në nuk ka nevojë. Po, absolut. Se? Qysh? Jakupit, Hashimit, e dhe Kadrit. Kadrit, selit, çdo të kesi, të mërshme që u parashiku, dikon, pe i këtu i denë ferë, jo, i ka që fëmi, po. Dhe më thonë nuk... Kjo parashikim? Ani, Ani, unë po para gjykim. Jo, nuk është para gjykim. Drekoshi ky para gjykim. Mi do kom drejt me pos para gjykim. Po këtu ti ndjenjeri në tamam. Po drejt me pos para gjykim. Pra kjo është përfaqësues komplet mënyrën çysh mendon dhe çysh vepron Albin Kurti kjo nuk ka bërë mos një pikë. Sipas vetvetes Albin Kurti ka është në rregull këtu. Çka është Albini? Ske pse diskuton. Atë të fundit për ta përmbyllur debatin për sonte. Po tash kët pikë e pa shëndrimit të kolegëve, unë jam ma shumë me këtë pjesën parën të emendimi i merit. Unë mendoj që se me dhoni kryeministri i Kosovës du të me qeni kujdes shumë jashtë zakonisht, mënyrë si e bën lecimin e mbrojtjes edhe gjykimit të njerëzve që në atje, është shumë ma më rëzisht për sa apo i viziton a ju. Dhe e dyta, dhe unë mendoj që ka, një kryeministër ka drejt në që fse frikohet që me bo mi i vizitu, mundët me i u bërë dëmë ma shumë se hajë. Mundët, unë me ndërë. Kurtit ishte ndryshe. Arsyetimi Kurtit tha që unë nuk i vizitoj sepse unë jam kundër gjykata speciale dhe duhet të nënshkruaj një mori dokumentash në raport me vizitën që do e bëj dhe kjo i bije që unë e pranoj në gjykata speciale. Jo, unë me ndërë që këto... Këtu... Po, mendoj që këtë ministri ka mund... Gjia, ju lutëm nëse ka mundësi me këty mbrapa pikërësht qëtë pjesë. Këtë ministri Kosovës... Se ndështë ta ishte pjesa e fundit dhe nuk e të gjuën. Se di që ka pëndodhë me transformimin e këtë ministrit Kosovës, unë e ko marë si njeri sinqert, kjo dekreat matë pas sinqert për një personi politik nuk o mujtë me po. Heqë dhe më thonë, matë pas sinqert. Këtë ministri Kurti nga Burgu ka urnu vetë vendosin që mos të votohet për shpartalimin e gjykatës speciale, për shembull. Dhe aty e ka të regua është për a kundër gjykatës speciale. Një kryeministri i Kosovës me automatizëm është pro gjykatës speciale. Me kushtetutë. Një kryeministri i Kosovës që s'ka bë asë një gjë për mu hjeka, jo? është me automatizëm pro gjykatës speciale. Dhe këto bara nuk ka nevoj kryeministri Kurti qofti sinqertë, apo i pas sinqertë një ajabë vetës. Po kupton? Kjo është, unë tash s'pja besoj sharimin. Për ndryshë unë e pajtojnë plëtsisht që nuk ju ndimën gjë, ana njërzore është tjetër që është e visar, veç unë e freksohëm që një kryeministër nëse kishku në Hagë, gjatë procesit dika mundët mi u përdor keq
njerëzve që janë në akuzë atje. Nuk ka nevojë mi rreziku me këtë punë, ndërkohë që kryeministri duhet mi kry gjitha punë që mi ja bo. Edhe atyve, edhe familjeve tyre, më të lehtë këtë procesin. Mi ja lë këtë procesin. Nëse këto i bën, nëse këto publik se ju aty, nëse këto i bën, i bën gjitha gjërat që në nivelin shtetënor, madje nuk ka fare problem, ajo don më të keq se në mundshme bota ju. Hiç s'ka problem. Ato edhe mund t'ja udhëj. Dardoni aty ka argumente, po sini mi thonë se domethënë në një farë forme, në një farë forme, ka një qenë, e ki edhe statutin aty. Cilin? Statusin? Statusin, shkashim, do më thotë. Shkashim? Pa është e drejtë, ose kam problemin, qka e u dëshiron atyre. Zbatoj, fuqit suja me orletësu, atyre njerëzve mbrojtjen, familje vëtyre shkuarin atje, kry punë si shtetë, në regulli me mu. Mbrojt një mbrojt jesë o më e mirë, do më thonë, në që dim se fillon procesi. I pas një qertë ermaj për shkak që... Për opinioni publik në Kosovë, vizita e kryeministë atje, për shkak që është Albini, kështë me qenë më mirë. Unë me të e kuptoj, për opinioni... Edhe në vërët, kur del për gjykatës, ka thunë, nëse kur del për gjykatës, banë një qëndrim kundërshtuës politik, kjo mundet me dëmtu procesin. Ti s'ki nevoj me shku atje edhe më shqit patriot. Shko një vizitën, delë thumë mirë. Dhe te krymë punët që duhet Kosovë... Kretë një institucionet dhe përmëndinës Kosovë që në dispozicion dhe ajo do të mirë, asë ajo do të mirë në kretë e qështje ati. Në sistemi në organizimin qëtetit tonë, kryetari parlamentit është në nivel më naltë se kryeministri. Do më thonë, nëse kryetari parlamentit ka qenë atje, po i bi ka që e ka pas ka pranu, VV-ja gjukatën, apo? Po do më thonë, problemi që krejt intervjisa prej ozë dhe nëshë është këtë frymë, të më sinceritetit kryeministit, asë një përgjegje nuk e ki ku të thua, që kjo është e sinqertë. Asë një heqë, mërë në këshu në pasë më të herë, nuk gjejnë tila, e kjo është problemi madhë. është problemi madhë mu qeverisë për një njëri cili nuk mundët në një orë intervjisë një të vërtet me ta thonë. Regjia, këna gati a ju? A mundërim e më tregu? Nuk është gati pjesa e deklaratës së Albin Kurtit. A ka mundësi, ju lutëm të shkoni të pjesa e fundit në YouTube, të këtëni mrapa, pikërish në këtë transmitim të drejt për drejt, aty ku flitit për gjukatën speciale, dhe të flasi, të dëgjojmë pikërish atë që farë deklaron kryeministri Albin Kurti. Ka shumë rëndësi që ta kemi në mënyrë që t'i dalim bërgjë edhe shikuesve në kuadrë të këti diskutimi pasi që ka njerës që janë inkuadruar në këto momente drejt për drejt pikërisht të këpjesa që folë më herët. Kur thuhet ndërmarje për bashkët kriminale dhe madje pas ka filluar prej marsit 98-ës në kohën e epopesë UÇK-s dhe gjithashtu kur thuhet që pjestarët e UÇK-s në pas kanë bërë ndalime ilegale, se më duke nuk qënë asë burgosje, ndalime ilegale. Unë e di prej asaj periude, zonat operative të UÇK-s, natyrisht që UÇK-ja është dashu të kontrolloj kush po hynë një zonë operative, kush po delë. Ka qenë e rëndësishme edhe për sigurinë e banorëve, po edhe për luftën shlimtarë. Dhe këto dyjen të jetë problematike për mua, për qëfar bëjmë ne është që ne mbështesim të pandehurit, kam takuar shumicën e avokatve, mbrojtës, dhe qeveria jonë ka vazhduar ndarjen e buxhetit gjithse 16 milion euro për këta të pandehur, nuk e di nëse regja është debatin e juaj atje, po i bëj shumë të falja. Të pak të ndëgjohemi një janë javë me regjin. Kemi komunikim të regullt me të. Nuk më përgjigjet pëse nuk i vizituat? Unë kam konsideruar që vizita ima atje nuk ndihmon. Unë kam folu në telefon. Me ndihmon takimi me avokatët? Më shumë ndikon takimi me avokatët, sepse unë jemi interesuar që ata të ndojnë me mua qka krejt planifikojnë të bëjnë si mbrojtje dhe përveç kësaj edhe si mund të koordinohemi që kurse si të mos dëmtohet lufta UÇK-s. Pra, kjo është si kryeministri i shtetit për mu është gjëja më rëndësishme. Pra, si mundemi ne që të sigurohemi
që lufta shlirimtare nuk dëmtohet, duke bërë koordinim sa më të mirë të avokatëve, sepse ju e dini që avokatët e mbrojnë klientin e tyre. Por kjo nuk do të duhet kurseci të jetë në dëm të tërësisë. Dhe ky koordinim është shumë i rëndësishëm. Dhe unë e kam edhe siklet se e kuptoni, duhet të nënshkruaj pa numër letra aty, që po e pranoj gjykatën speciale, po të shkoj të vizitoj. Dhe unë si kom pranu këtë gjykata. Dhe më thonë, edhe me përvojën ti mjetësore, nuk i kom pranu. Zdrikurtit, është momenti ta relaksojm pak bisedën, i kom 5 pyetje të shikuesve që janë të sa. Po ç'ke pjesa në cilën pa që nuk e keni dëgjuar, unë jam pak më korrekt. Glauka, Glauka ka pranu, kështu si në rregull jena. A ky se pranon gjykatën, ju referoj ke këtyne me të pandehur dy herë. Të pandehurit, a ky se gjykatën se pranon? Domthonë nëse nuk e pranon gjykatën, këta nuk janë pandehur, janë në rob. Me një sashtë ose është doshtë në kodës kërministër. Qështu i bjenë? Ty gjukatë apelit së t'ka thonë i pafeshëm. Po, t'lutë da. Ma dorën. Po, a që? Sa është marë ku sa njëri nga për gjukatë, asë përkuptoj, a? Shko funksionon sistemi rritë e këllo. Ama ja këta të regjimit të një këmë do këtë. Ama që kërë është i sukses Cili? Që këj gjukëve të një gjukatë. Kime i dikun atë. Ju nuk ja dhe. Dhe në kërë që falemderit shumë. Dhe një mjesë që me dhe një dhe një dhe një dhe. Kome i në rekordet. Falemderit shumë Astrid Gashi. Mi që të dashur, këj është debat plusi për sonde. Ne takohemi nesër në ora 23:10. Regjia po më thotë pushim, po jo, s'kena pushim është një temë shumë interesante që diskutohet për artë parë. Për artë parë do dalin disa nga audio incizimet e takimit mes Ibrahim Rugoves dhe Ramiz Alis. Nesër në studion e emisionit Debat Plus.